Në orët e para të mëngjesit të 27 marsit, godina e televizionit kombëtar Top Channel është gjendur në një sulm me breshëri Kalashnikovi. Si pasojë të shtënave, është vrarë roja i objektit Palkola, 60 vjeç, punonjë si një shoqërie për ruajtjen fizike të objekteve. Pas ngjarjes, policia ka gjetur një automjet të djegur në kavaj dhe dy Kalashnikov brenda saj. Sulmin e rënd e kanë dënuar një zëri, politikan, organizata të mediave dhe përfaqësi diplomatike. Drejtuesit e Top Channel e konsiderojnë sulmin një akt terrorist dhe e lidhin atë me goditje ndaj fjalës së lirë, duke mohuar të ketë konflikte personale. Ky akt terrorist është i paprecedent dhe një media kombëtare e lidhet vetëm me misionin e saj të fjalës së lirë. Top Channel, aksioneret e tij e familjarët, drejtuesit, gazetarët e autorët, nuk kanë e nuk kanë qenë kur objektivi ndonjë sulmi individual që prej themelimit të tij. Gjithçka në këtë akt terrorist lidhet dhe ka të bëjë vetëm me misionin e Top Channel, thuhet në deklaratën e televizionit. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Siç e ndoqët rreth orës 01 pas mesnatë të ditës sotme, një bande armatosur derdhi mbi Top Channel një breshëri plumbash, duke vrarë rojen 60 vjeçar Palkola, një njeri krejt të pafajshëm. Duket një sulm tipik mafios. Ndoshta nga ato lloj sulmesh që japin një mesazh për dikë. Japin një mesazh, ndoshta edhe për pronarët, por nuk është kjo për ne pjesa më e rëndësishme. Është një nga ngjarjet më të rënda që ka përfshirë median shqiptare në këto 33 vjet. Për të folur e së ngjarje, të rëndë, shumë të rëndë, unë kam të ftuar në studio Artan Hoxha, gazetar investigativ. Artan, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma. Anton Abilegaj, mirëmbrëma, zotë Abilegaj. Zotë Si Amini, mirëmbrëma. Pra, si që folëm, shkurt, dhe flasësh gjatë për ngjarjen, ku të gjithë e kanë ndjekur, nuk është se mundemi, si të thua, që kupton, ndonjëherë fjalët jo vetëm janë të panevojshme, por ndodh që janë edhe të pamundura. Zoti Hoxha, unë them të fillojmë me njëherë. A kemi mësuar detajet e reja nga ngjarja e rëndë që ndodhi në orën 01 pas mesnatës së shkuar në televizionin Top Channel? Në fakt, nga momenti që ka ndodhur ngjarja edhe deri tani që po flasim, informacioni më i saktë është nga qetësorin Big Brother VIP. Duke qenë nga Vlora, ai e dalloi direkt, tha, kjo është breshëri Kalashnikovi, tha, dhe është qëllona i makinë në lëvizje. Se ai ishte online dhe e pa dashur i bëri një shërbim publiku të regjistroi edhe breshëritë, nuk ka qenë një, janë qëllu me dy arë. Do të po thua që qetësori për të parë, duke qenë për të dytë në Big Brother, për të parë ka thënë një gjë, jo, se atëherë i thosh çat thotësori. Shiko. Herën e parë. O Ylli, unë nuk i ndjek, me thënë drejtë, jo. Nuk është se kam, po. Unë i ndjek për arsye të. Gjëja që ndoqën sot, nga që ma nisën ata të shkëputur, dhe gjëja që më shkoi në mend ishte që këta të Vlorës i dallojnë me një Kalashnikov, nuk ngatron me fushek zjarri. Se në Tiranë kur vjet ora 12 festohet vitlindje dhe kërcasin me fushek zjarri. Kurse ai dalloi më një herë. Kjo thash breshëri Kalashnikovi dhe qëllon i makinë lëvizje. Në fakt ashtu rezultoi. Sigurisht që gjë e parë që më duhet të them është ngushëllimi i familjes së 61-vjeçarit Palkola, që është njëri më i pafajshëm në atë histori. Një njëri që ka qenë aty për bukën e gojës. Dhe një njëri që bënte një orë ca në këmbë nga shtëpia, merrte detyrën, punonte edhe turni tretë se kishte të hallë tjera në shtëpi gjatë ditës, edhe ngeli i vrar aty, dhe as e mori vesh, as kush e vra. Dhe kjo është pasoja më e rëndë e gjithë sa historie. Në vetvete ngjarja është një ngjarje tipike mafioze. Mënyra e organizimit, mënyra e realizimit, mënyra e ekzekutimit të ngjarjes është një ngjarje tipike mafioze nga ato që ne kemi parë në dom, në atentatet
e krimit organizuar gjatë viteve të fundit në Shqipëri. Një ato mjet i grabitur, një targ i grabitur, diku tjetër, një skuadër që vepron me kronometër, që hynë në skenën e krimit brenda një kohet shkurtër, dhe largoj brenda një kohet shkurtër, mbas një ore gjendet makina e digur me gjitha armët brenda, dhe nga aty humë në pritet zofie. Pra, kështu ndodhi para dy javësh në Dombosk, 25 minuta, ju desh atyre nga qafa e Kasharit, ku kapi kamera, hynë Don Bosco, te lokali i Fation Muratit, vran banakjeren dhe utoroqen. 25 minuta. Të radha dhe kam bërë një distancë, e kam bërë për një periudhë kohore edhe më të shkurtër, se objekti ka qenë më afër qafë Kasharit, dhe së dyti, sepse rruga ka qenë më e lirë se sa në rastin e më parshëm. Policia dhe edhe orari nuk e ka të sakt, kur ka ndodhë një gjare. Gjare ka ndodhë në orën 12:20 minuta. Një furë i stradë, Range Rover. Jo më kotë, më vazhdimisht temë që çdo atentat ka një kosto. Dhe mbi bazën e kostos, ti arrin të kuptosh se kush është mbrapa të atentatit. Sepse jo të gjithë kanë mundësi të përballojnë atentate me kosto të tilla financiare. Pra, kosto ka edhe mjetet, edhe koha që ti harxhon për të bërë atentatin, por edhe qici në fund, pra skuadra e ekzekutimit, sa më të saktë janë ata aq më lart është kosto e tyre. Në rastin konkret, shikoj mjeti që kanë përdorur. Një Range Rover i cili rezulton që është grabitur, madje ka ardhur nga jashtë, është grabitur në Shkodër. Targa i është grabitur një automjeti i cili një vit e gjysmë përpara ka qenë në pronësinë e kameramanit po Top Channel, të një emisioni që merret me historinë investigative në Top Channel. Ai e ka shitur para vitit gjysmë, mbas tjetër kishte shitur edhe një person tjetër dhe mos gaboj para 2 muajsh ajo targ është denoncuar e vjedhur. Pra targa ka qenë me një kameramani aty. E ka pas makinën po i vitit gjysmë para, mund të ketë qenë rasti dhe koincidencë. Autorët vinë nga krahu i autostradës. Kalojnë para Top Channel. Ecin mos gaboj diku tek 150 ose 200 metra në drejtim të Yzberishit. Kthejnë makinën, forisrat, rikthehen para Top Channelit me drejtimin për të hyrë sërish në drejtim të autostradës dhe fillojnë të qëllojnë. Kushdo që ka qenë Top Channel, e ka parasysh Top Channel ka dy hyrje. Ka hyrjen që është për gazetarët dhe për qytetarët që është në krahun e djathtë Top Channel, ku aty ka një personel civil i Top Channel dhe një roje privat. Dhe shyrja tjetër nga trau që është për automjetet, ku është dhe parkimi i Top Channel. Nuk është goditur pjesa nga është ndodhur roja i parë, pra në krahun e djathtë, në pamje, se... pra nuk është goditur dera në krahun e djathtë, por është goditur dera tjetër në krahun e majtë, pra në pozicionin e krahun majtë. Forestrada është afruar aty, ka ulur shpejtësinë, dhe kjo është gjë që duket në pamje të filmike. Ka ulur shpejtësinë dhe më njëherë dy persona kanë qelluar në drejtim të Top Channel. Janë dy Kalashnikov që qellojnë. Në momentin që ata qellojnë, goditet gardhi rrethues i Top Channel. Ato tubat që duken në pamje, edhe unë kujtova se ishin tuba hekuri, por në fakt nuk ishin tuba, duk më tepër tuba alumini, sepse predat i kanë deportuar tepër. Dhe nga aty, mbasi ka kaluar nga aty, kanë hyrë në katin e dytë të Top Channel. Kati i dytë të Top Channel, duke pa të parasysh dhe katin 0 që ka topi, e ka çik lartë. Pra, lartësia, ku ka rënë, po thuaj, të gjitha predat e breshërisë, me vëndin ku është vërarë roja, palkola, duket pak sa e dyshim, sepse roja shumë poshtë, është goditur, plumbi ka kyrë në një nga këto tubat që janë në gardin rrethus, ka bërë rikoshet, ka hyrë në një panel alumini që ka vënë roja. Jeni duke thënë që pal kola nuk ka qenë dëm kolateral në këtë rast, por ka qenë i qelluar... Pal kola... Jo, mëse mund të këtë qenë pëllimisht të vrasim me njeri kanë. Si do që ta marë në shti, më vjen keq që e them, kjo është preja dëm kolateral. Është njeri u më i pafajshëm histori. Nga të shtënat nuk duket që ka qenë objektiv. Nuk duket, por plumbi ka bërë rikoshet, të nxjerrë dhe ekspertiza mjekoligjore, ka hyrë në gabinën ku ishte ai, dhe e ka kapur, çfarë ka ndodhur? Momenti që e ka goditur predha, ka goditur tubin e parë, këmisha që ka predha,
Këmisha është një aliazh metali sipër. Është dëmtuar. Pjesa brenda është plumb. Dhe këmisha kur ka hyrë në trupin e Palit, se një predhe ka marrë atë, ajo shkakton pasojë më të mëdha se vetë predha nëse hapet, sepse shkakton hemoragjin dhe hemoragjia e ka shkaktuar vdekjen. Ai as e ka kuptuar fare çka ka ndodhur. Të shtënat janë në një jo më shumë se 2 sekonda. Është përpjekur sa ka qenë i nxehtë të hapi derën, të ka ecur 7 deri në 8 metra në drejtim të rojes tjetër, i cili as ai s'ka parë gjë. Në drejtim të atij dhe aty e kanë lënë fuqit dhe aty ka edhe në shpirt. Ka rënë tokë dhe ka humbur jetën. Ka një predhe e cila për shkak të dëmtimit që ka pas marrë, ka shkaktuar atij një hemoragji të madhe. Pra roja nuk përbënte asnjë rrezik për autorët. Jo vetëm ky, por edhe roja tjetër. Jo për shkak të faktit si janë përzgjedhur, si paguhen, sa paguhen, çfarë interesi kanë ata. Rojet i ke pasur në televizion janë mosha edhe kur vim këtu, ne do t'i biesh 3-4 herë Boristi që të uli atë tek trau aty që të hyj makina brenda. Pra po të shikosh më tepër rojet, mediat nuk i ruajnë rojet me thasme rër. Mediat i ruajnë reputacionin e tyre. I ruajnë imazhin që ato kanë dhe fakti që janë media. Pra, autorët nuk kanë patur asnjë lloj motivi për të goditur rojet e sigurisë, se ata s'përbënin kërcënim për ta. Madje autorët, nëse do kishin zbritur nga makina, do kishin hyrë top çello, nuk do të kishin ndaluar njëri fare. S'kishte asnjë pengesë. Pra, është e qartë që ata e kishin me televizionin. Një, e dyta. A kanë patur ata interes të godasin gazetar apo pjesëtar stafit Top Channel? Në pozicionin që ndodhet Top Channel në mëzes dhe rrugët që e lidhin Top Channel me pjesën tjetër të kryeqytetit. Pra, po ndoshta jo sepse atje ka patur kesh një kohë ku s'ka gazetar. Shiko, ke 100 mënyra për të bërë për të goditur këdo nga ata. Kështu që kjo dëshmon që nuk ka të bëjë me emra konkret të stafit dhe deklarata Top Channel e sqaron atë gjë. Pra asnjë gazetar, thonë dhe vetë Top Channel, i Joni nuk është goditur ose nuk ka qenë objektivi i goditjeve të tilla. Pra, të dy këto element dëshmojnë që autorët nuk është e kanë patur një gjë personale me dikën nga stafi Top Channel. Ata kanë goditur fasadën ballore Top Channel, e kanë mitraluar, Kalashnikov ja të fuqika, janë dy armë që hapin zjarr. Brenda 2 sekondave kanë qelluar, kanë hyrë në autostradë, janë larguar në golem, kanë ndjekur foristradën, kanë lënë dy kalashnikovët aty dhe nga aty kanë avulluar. Pra nuk ka më informacion për ta. Tani vim prapë te vendi i ngjarjes. Pse them unë që objektivi i tyre ka qenë Top Channel? Të gjithë dhënat, gjerësia nëse ngjan shumë me atentatin e Don Boskos, që ata i shikonin shumë mirë ku ishin objektivat, vendi ishte ndriçuar dhe ata mitraluan gjithë fasadën. Jo, heqin një gazetar aty te Top Channel do thotë pronard apo jo se objekti. Më fal, do ta sqaroj një nga një, se janë të gjithë elementët që duhet të sqaroj. Pra, të gjithë elementët që kanë ngjarje, nga organizimi, finalizimi, mënyra se si u pogoditja, pasojat që ja solli, dëshmojnë që ata kanë sjellë një mesazh. Një mesazh shumë të fortë. Dhe një mesazh që atyre që ishte adresuar mesazhi ka brenda dhe faktin që ne s'dom t'ia dim dhe për shtetin. Dhe në fakt ata s'kan patur frikë nga askush aty. Ata kanë ardhur, kanë mbarë goditjen, kanë qelluar, janë larguar, kanë ikur dhe u kapën një dy persona që shkonin drejtim Vlorës, policia e Vlorës kishte një post blok për sa vet, kapën një dy persona nga Shkodra, u bën verifikimet e tyre, janë marrë faktorët plotësues nëse ata do të kishin marrë pjesë në atentat, do kishin gjurëm në tesha, në gjymtyrë të gjurëm baruti, nuk është se ka dalë gjë deri tani, edhe kjo pistë nuk është e vakët dhe nuk po jep nga një element që do të dimon të hetimin. Pra ne sot, nga momenti, nga ora 00:40 minuta, dhe deri në momenti që po flasim që është ora 21, nuk ka asnjë lloj identikiti të autorëve të krimit. Janë të paktën tre veta që janë në foristradën në vend ngjarje. Pamjet filmike të kamerat zbulojnë thoni ju tre veta. Kamerat i ka marrë policia. I ka parë policia, po mundohet të lidh kamerat në vende të tjera. Por ende edhe në këtë moment nuk kemi një identikit, një shpërblim që jepet në raste të tilla. Kemi të bëjmë një ngjarje që më shumë se sa vetë pasoj aty i ka shkaktuar dëmit të imazhit të qeverisë që kujdeset për imazhin. Është një lajm që ka bërë gjërën e botës sot. Ukraina është në luftë, por nuk është mitraluar një media në këtë farfe.
Kjo ka ndodhur, kjo ka ndodhur në Shqipëri. Fakte frikshme shumë është. Dhe mos reagimi i struktura. Unë kam parë sot ministrin, presidentin, kryeministrin, kryetarin e kuvendit dënonin aktin. Ora aktin se ndodh të vriten më shumë të gazetarë. Ora aktin e dënon të ndryshme për aktin e dënon opozita ora jo qeveria. Ora qeveria është aty të zbuloj autorët, edhe tani ne duhet ta dinim nga kishte ardhur, kush e ka organizuar dhe kush e ka urdhëruar këtë gjë. Ne jemi pa autor, ne po shkojmë prapë si në ngjarjen e para dy javëve. Pra këtu ngjarja mbulon ngjarjen. Dhe në këtë momente nuk ka ende një pistë të saktë të qëndrueshme dhe nuk dihet ende kush qëndron mbas këtij atentati. Deri në këtë moment thuhet që të dhënat e deritanishme kemi të bëjmë me një ngjarje tipike mafioze e kryer nga një grup i organizuar, i cili është i organizuar sepse ka përdorur të gjitha këto që unë sapo përmenda. Por nuk ka asnjë drejtim se nga ka ardhur kjo gjë. Atëherë vinte pjesa tjetër. Pse kjo histori? Top Channel thotë që në deklaratën e vet që sulmi ka të bëjë me lirinë e medias dhe me faktin me atë që çfarë përfaqëson Top Channel vend. Ky është media më e madhe në Shqipëri. Tani vim te pjesa kë kërcënuam. Zakonisht sulme të tilla dhe në kaluarën i mamën, në mirë se unë, se je edhe më gjatë në karrierë, sulme kur janë bërë, u doq ku ajon, nuk u zbulua asnjëherë, po ne dim që doli shërbim sekret i kohës. Po, e shteti, no? Në këtë rast shteti është shumë larg kësaj vepre. Në datën 3, unë kam qenë aty atë ditë se kishte ndeshje futbolli më ditë e diel, kam ikur përpara, mbrapa të nesër morën vesh u doqë redaksia. Është sulmi tjetër që u bën në 14 shtator RTS-s. Edhe ajo ngjarje nuk është u hetu ndonjëherë, po ne pam kush e bëri si e bëri. Pra, ai është një sulm tjetër që ka ndodhur ndaj mediave në Shqipëri. Pastaj ngjarjet e tjera, ngjarje që kanë goditur më së shumë këtë gazetar. Po, në do të gjithë botën këtë. Gazetar, edhe ato janë pa autor. Edhe ngjarja e Elvi Fundos, e më mëndi që pam videon e masakron, është pa autor. Nuk është zbuluar asë të kësaj dite. Edhe ngjarja para dy muajve, u godit Adriatic Doçi, u bë shumë e madhe. Mamon, ma dje doli i tha, po, u godit u bë shumë e madhe, u arrestua një person. Çuditërisht, s'u tha më për atë ngjarje, as ata që bën zhurm, pse se hetohet, se aty u zbulua. Aty u arrestoi një person, policia doli në deklaratë e zbuluam, prokuroria tha, e kemi zbuluar ngjarjen, sot e kësaj dite ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur. Se çfarë ka ndodhur me ngjarje kaq të dukshme. Pra dhe ai u godit mes ditës. Kështu që në rastin konkret, në qoftë se edhe kjo ngjarje në këto përmasa, në prag të fushatës elektorale, se janë shumë faktorë në skem. Po çikosh kontekstin kur ka ndodhur ngjarja. Kontekstin kur ka ndodhur ngjarja. Policia po mundohet të gjejë dhe prokuroria bashkë, është prokuroria që e drejton hetimit tani, të gjejë nga mund ketë ardhur kjo gjë. Duke munduar të lidhin që nga gjykimi që është dhënë tani, vom, mos gaboj në janar. Gjykimi për aksionet e televizionit. Për aksionet e televizionit. Të jemi të qartë për shikuesin. Por nuk ka elemente që ndryshëm aty, edhe pse është në kaluar, nuk ka elemente që ndryshëm. Nuk ka elemente që ndryshëm, edhe ato që dolën javën e kaluar unë ndoqja nga kolegu Fondo. Po shitja, aty ishte bërë një tentativë për të kryer shitjen, në rast se televizion gjykata do të jetë një vendim që t'ia hiqte pronësinë atyre që ja u ka dhënë tani. Në fakt kjo znodhi dhe prandaj ai akt shitje ka ngelur ka ngelur i tillë, është bërë në një kompani offshore ku është e vështirë ta gjurmosh mbrapa. Por sot jemi para faktit që ky sulm në fakt ka sjell një mesazh të fortë. Kjo është një pistë thoni ju. Po, një nga shumë pistat, se janë shumë pista, janë shumë pista. Ora sot është folur edhe deri për Big Brother, për spektaklin që bëhet aty. Po Big Brother mos që ndor, se kjo është shirake, mos që ndorën Kiarën thua ti këtë vajzën që Ojulli. E Luizit, këto janë Luizit që ndodhin këtë. Këto janë historitë që sharake që ndodhin. Josef Ai Bekonica thotë që këtu shqiptari nuk vret për ideal më. Vret për vinë ujit, për një garth. Po mirë, nuk është ideale. Klara nuk besoj se ka ndodhur për Klarën, dhe për Luizin apo. Kryesisht shqiptari këto kohë ka vrar për para. Vret për para. Për para. Dhe për shumë para. Vret shumë për para. Dhe ky atentat hyn tek atentatet që kanë kosto të lartë realizimi. Dhe këto lloj atentati në Shqipëri sot nuk janë shumë grupe të organizuara që kanë kapacitet ta bëjnë. Dhe policia ka një database sot se kush është në gjendje të realizojë gjëra të tilla. Sigurisht që ata po mundohen të kalojnë një nga një në filtr për të kuptuar se kush është përfshirë në këtë ngjarje. Dhe kjo nuk është një gjë që mund të zbardhet kaq shpejt.
Edhe pse unë thashë që kjo është një ngjarje që të gjitha agjencitë tona të zbatimit ligjit, që nga policia, shërbimi informativ, edhe deri tek agjencitë e tjera, duhet që të kishin lënë qoftë edhe gjëra të tjera që kanë përduar dhe të merreshin ekskluzivisht me këtë, sepse pasojat që ka shkaktuar kjo gjëra, reagimi i opinionit publik, traumën që ka shkaktuar në shoqërinë shqiptare, janë të jashtëzakonshme. Ej, është i treti, u vra një kamarier në Shkodër, një banakier në Don Bosco, një roje nate në mëzes. Brenda një kohë kaq të shkurtër. Dhe njeriu që paguaj më mirë nga këta, ishte ky roja që i merr 270.000 lekë të vjetra. Pra i kamarieri Paris ka dhënë 200 220 lekë boj merr të tjetër. Pra e kupto ku prandaj kjo ngjarje përcjell të mesazh dhe prandaj kjo duhet zbuluar. Për mua nuk ka rëndësi fare motivi, mund të jetë motiv dhe banal fare. Por kjo ngjarje në këtë moment që ne flasim, pra 21 orë nga momenti kur ka ndodhur, duhet të kishte reagimin e autoriteteve, që denoncojnë ngjarjen presidenti po pastaj, që denoncojnë kryeministri po pastaj. U denoncua dhe mbamendi, u vra aksioneri News24, ortaku, një nga dy ortakët. A u vra Artan Santo në mes Tiranës? A e kemi zbuluar e sot ne? Jo, unë e kam parë ortakun tjetër. Dhe këtë mund ta bëj. Një minutë. E kam parë ortakun tjetër, kam qenë aty prezent. Kur erdhi aty shoqëruar, edhe pa atë ortakun e vetë të shtrirë në tokë, atje se siç e vënë akoma as ajo çaçafi për ta mbuluar kufomun. Në rregull, dhe në qoftë se ne do t'i kalojmë këto ngjarje që synojnë të godasin media. Shiko, kur goditet media, një media si Top Channel, thash nuk përmerë fare me motivet, nuk më intereson, zero më intereson motivet, a kupton që a mund të ndodhi tjerve? Që a mund të ndodhi medjave të tjera? Kalojmë... Pra, dhe në qovë se fillojnë e goditen këto lloj media, që kanë dhe një mbështetje më shumë se ne tjerët, kanë një imunitet më shumë se ne tjerët, për shkak të aksesit që ata kanë, a imagjinon ti tani, që a mund të ndodhi, që a mund të ndodhi të tjerëve, atëre ne nuk mund t'i vëmë mediat, t'i mbrojmë e thasë me erë, unë e kam mbrojt nga halli Muzuri, kur ma më ngjarën e Azemajdarit, në 98-ën, s'kisht autobuzë ndarë dhe unë ngella në redaksi të medreseja, Sipër, aty ka qënë gazeta shqiptare, dhe ngella me rojën. Roja, a ishte shpëndarës i gazetës, a i kishe i mitrolozë të letë, edhe më dha i karabin pa qytë, ishte ajo, dhe ngella aty se shkoja do të shpinë e kishe në kombinat. Dhe kam bërë rojë tër natën, ca nga Afrika, se s'e bën nga trimëria, dhe thash, më është dashur në ora 4 mëngjesit më kputi, se ishte edhe i ftohtë, i hoqa perden e zyrës administratorit, Kalo Bolini, që kam heqë perde, jam bulu me perde, që duroj edhe të ftohtin. Por ne e mbrojtëm, ose më sakt, u bëm si kur e mbrojtëm, se s'na sulmoj njeri, kompjuterat i smontuam, se me ndohem që do nga sulmoj. Por në rastin konkret, sulmi ishtë realizuar. Edhe në atë kohë, ne me ndohem të gjë, sepse nga atmosfera, nga klima që ishe kryuar ndaj medias në Shqipëri. Kurse në rastin konkret, të sulmojt, media me madhe, dhe 21 orë mrapa, nuk ka asë një loj, po them, në këto moment, ti nuk ke asë një pamje të publikuar, edhe foton atje kam zero mazite, e Pal Kollës, edhe kartë në identitetit, e nxora u mazite, pra nuk ka asë një të dhënë fare, dhe kjo është me rëndë sësa ngjarja. Unë e kuptoj që të paranalosh është shumë e vështirë, do të kesh kapacitetet tjera, do të kesh strukturat tjera, do të kesh mentalitet tjetër, por ta katandisësh shtetin në këtë farfeje, që mos ketë frikë as kush, se kjo është, kjo për mua, dëshmonë që ata s'kan frikë as në shtetit, dhe në mesajin që ata kanë dhënë, i kanë thënë që në qofë se ty shtetit ka dhënë garanci, ne nuk pyësim as për ato. Dhe në fakt, ata fikës të një kanë bërësot. Ata kanë dëshmonë që së duan të ja din as për shtetit. Dhe 21 mrapa, ne nuk kemi as identikit, as emra, as pistë kërësore, se qa ka ndonë në këtë histori. Tërë më falë, po nuk e di se ku mund të shkojmë në këtë. Abile ka një drejtues i njohur i medjave të informacionit dhe një sajti që lajmin e ka si objekt parë, dosja pikal. Ju që dini deri fytë moxhën, këto një senjor, ju që farë dini? Për të ditur më shumë më mund të temë, sëse ka informacione. Ajo që kam konstatuar unë nga sa kam folur me kolegët në Top Channel, të ndryshën që punojnë aty, të gjitha llojeve, thonë, është frika, paniku që kanë ata. Ishte të mërshme, së më andi po vi, ati ishte... Dhe kjo është ngjarje, dhe kjo e bëngë të ngjarje shumë të rëndë, sepse kur flasim për një institucion mediatik të këti niveli, televizion kombëtar, një nga mediat më të rëndësishme në Shqipëri, një nga dy mediat më të rëndësishme në Shqipëri.
që goditet me armë, që kalon, që vjen e kuqe të të gjitha kohrave për në sjelljen ndaj medias. Pra nuk ka pas në njërë, në që vëse ka pasur surme të qeverisë, ose të krave të armatosur të qeverisë, apo të politikës, ndaj media, të deklaruara dhe të hapura, jo në mpet ku në mafioz, për thebi, këto djenë. Këto janë surme që djeshin, ka qenë një luft në logore, e cila ka kaluar normat, por ne kemi ditur që kjo e gjithë luft. 97, më shumë të setë tjera, 97 është rasti kryesor, 97-98, dy rasti. Ajo që ndodhi në 3 mars të kajon, për shumë, ishte një rast jashtëzakonshëm, i cili ishte në sa u shpallë gjendje jashtëzakonshme, një luft e hapur mes qeverisë dhe medias, mes presidentit dhe medias, dhe prezidenti dhe ata forësat paramilitare të prezidentit kohës, ishte zoti Sali Berisha, erdhen aty dhe bën atë që bën, etj. Etj. Dhe erdhen prapë në mëngjes pasi kishin ardhur darkë, por ne ishim aty, etj. Etj. Por këto s'ka rëndësi. Ideja është që kjo nuk është thyer kurr. Kjo vi e kuqe nuk është kaluar kurr. Nuk ka pasur, ka qenë tabu kjo sjellja ndaj medias. Pra media nuk është prekur me dorë. Kjo kufi është ka qenë shumë e vështirë. Kjo kufi ka qenë i shenjtë. Edhe shkelja e kufirit shenjtë. Nga krimi, nga gjithë, sigurisht dhe nga krimi. Shkelja e këti kufirit shenjtë është një alarm shumë e madhë. Është një alarm e madhë, jo vetëm për median, për Top Channel, për çdo gazetar, për të drejtën e informimit në Shqipëri. Sot gazetarët dihen të ekspozuar ndaj çdo faktori kriminal në varësi të rëndësisë që ka institucionet që përfaqësojnë. Ka dhe gazetarë të lirë që flasin dhe informojnë dhe që tani ndjen akoma më të ekspozuar se sa ndjeshin më parë. Pra kjo është shumë e rëndë, kjo është një gjarje jashtëzakonisht shumë e rëndë. Qofse ka një qeveri që do vërtet të garantoj në një vënd normal, me media normale, me informim të drejtë, kjo gjetje autorve të kësa një gjarje është prioriteti i vetëm. Minimalja të siguroj garancin fizike të tyre, nuk kërkoj maksimale liri. Po, garancin nuk përflasim. Kjo është minimalja. Flasim ekspozimin të tyre ndaj faktorve kriminal, ndaj krimit. Mos i garantosh dhe sigurin fizike, Ukraina që kam, nuk e ti që kam shumë. Po ne kemi pas disa raste, në fakt, kemi pas disa raste kur gazetarët janë goditur në kryet detyrës dhe nuk është marrë asnjë mas në autorëve. Që janë zbuluar. Janë zbuluar. E qartë është dhe kjo. Mangjeli? E pare njerë, kjo është një ngjarje që vetëm Zoti e ndaloi që të mos ishte kthyer në një tragjedi të shumë fishtë. E kanë zgjedhur kohën ata. Ata s'kanë dashur të bëjnë dashur. Ata ndoshta nuk kanë dashur të vrasin për komando terroriste, sepse të tillë ishte një komando terroriste. Tentoj të... Shiko, unë e veçova në fillim, Zoti Vangeli, jo për debatuar, ndoshta edhe për debatuar. Unë e veçova në fillim duke thënë që ky është një veprim i pasër të mafios. Që terrorizmi ka ca kufi të tjera. Terrorizmi lë pas dhe të vrarë, kupton? Kjo është një, si thua, është një... Ylli, terrorizmi e se është e thjeshtë. Kemi rastet në Francë. E lasë Jamini në fund edhe për të dhënë... O, Ylli, ata dy nga ekzekutorët, ata që shëlluan, zbrisin nga makina, hynin brënda në redaksi, edhe këtë gjenin, kjo është akti terrorist i realizuar. Efektin kjo e ka dhënë fiksa terrorist në fakt, po nuk kanë synuar të gjithë. Ashtë tipike mafioze, tani... Se ata si pengon e kush, ata zbrisin nga makina. Ne duhet imi të ndeshëm... Do t'insistoja, po në këtë term që përdora, po në këtë tokë fjallësh, sepse thash, akti është i tillë dhe komandoja është, ka vepruar si e tillë. Rezultati që kanë dashur të bëjnë, kanë qenë jo të vrarët, po kanë dashur të japin një mesazh, kanë dashur të përcjellin një mesazh të cilën e kanë bërë një gjë të tillë. Shikoni, historia e medias shqiptare është e lidhur ngushtësisht me gjithë dinamikat që ka pësuar shoqëria shqiptare në këto 30 vjetë. U kujtua historia e koha jon, një nga viktimat e jashtëzakonshme të represionit të pushtetit asaj kohë, më pas edhe Gazeta Tema, dhe këtu
janë me 10 gazetarë të cilët kanë pasur probleme. Bileka, qoftë me nënvizoj këtë moment, të lutem. Qoftë duat me duat të ndryj përsëri, nënvizoj këtë moment kur ka qenë shteti ose qeveria mbrapa. Ndoshta nuk duhet ta përzijem këtë rast apo. Jo, jo, nuk duhet ta përzijej kështu, po duhet të tregoj dinamikën e ndryshme, thash, media pasqyron zhvillimet në media pasqyron. Se mosen ngatrojmë dhe qeverin gjithmonë, e kupton? Po nuk thash qeveria më ulli. Për qofse mua më shet dy dhe breg me qeverinë. Po të më dëgjosh. Nuk vjen të mbjell qeveria, kupton? Ulli, po të më dëgjosh. Po më thuaj pra. Duhet të konkludojmë si kanë. Të themi, me pak durim unë jo, kisha konkluduar, e mbyll shumë shpejt atëherë. Nuk duhet të vim vërdall. Jo, jo, po të themi gjëra konkretisht, unë po të them. Në qoftë se dje autori ishte i qartë dhe ishte shteti dhe segmentet e tij, sot ka një kufi i cili ka kaluar, përfshi edhe gazetarët, të ndjekur penalisht, të shantazhuar. Sot kemi një simbioz të çuditshme. Sot kemi biznese me media dhe media si biznese që godasin dhe goditen. Që bëjnë shantazh dhe shantazhohen në të njëjtën kohë. Që e thënë me fjalë të tjera në dy ekstremet, e djeshmja komuniste dhe e sotmja. Në qoftë se dje, dhe ky është momenti që besoj se na ndriçon në një kënd tjetër. Në qoftë se deri dje ne kishim një pushtet kriminal dhe e dinim se ç'ishte komunizmi, sot kemi krim i cili ka fituar gjithmonë e më shumë pushtet. Është bërë një aktor dhe një faktor kyç në jetën e shoqërisë shqiptare. Nëse doni në politik, nëse doni në ekonomi, nëse doni edhe në media. Krimi në vetvete i pastërashtu si kundër është, në thelbin e ti, është ndruar në një pushtet më vete dhe që ka depërtuar në të gjitha këto lloj pushtetes. Është një lloj kanceri, metastazat e të cilit ne i gjejmë. Dhe ndoshta pastaj zoti Vangeli, keni shumë të drejtë, duhet marrim përsipër kostot. Atëre, ka kosto kjo. Ky lloj bashkimi ka kosto. Po natyrisht, pra. Natyrisht, pra. Kjo është çështja e metastazave dhe metastazat luftohen fillimisht me operacion për të hequr masën tumorale. Unë vazhdoj të besoj që politika është masa tumorale e këtij vendi, nga e cila devijon edhe rrjedh çdo e lig që na ka ardhur deri më tani. Klima e urrejtjes, gjua e urrejtjes, gjua e militarizuar e tyre, fakti që luftën e përditshme të një grushti gjithmonë e më të rrudhur njerëzish, po tentojnë t'ja japin qytetarëve shqiptar, edhe nëpërmjet medias, si luftën tonë të përbashkët, por nuk është kështu, janë të gjitha karburantit i cili ndes situatën. Dhe nesër, në një mënyrë ose në një tjetër, përballë plumbave të një komandoje terroriste, ndërtesës një televizioni, një bari lagjeje, apo një rrugë, çfarë do, mund të jetë secili prej nesh, mund të jetë çdo qytetar shqiptar në mes. Okej, okay, siç ishte roja i shkretës, siç kanë qenë të gjithë, i cili i ndjeri, i cili nuk është më. Por, duhet të nënvizojmë, Zoti Vangeli, që të mos shihemi te godinat, se në godina ndodhin këto. Jo, nuk shihemi ke godinat. Një godin ndodhin gjithmonë, në një godin, parë dy javësh në një godin tjetër, ku ishte kafene, e të gjitha. Por, edhe atër, dhe më thëmë veprimi... Rast në basë rasti, edhe nëse flasi për një gazetar, pavarësisht deontologjisë së profesionit, një gazetar nuk është shenjtë. Dhe rastet të djajve mes profesionistëve si nesh, ka plot. Nuk është eksakt kështu themunë. Më fal pra, më fal. Po jetë për diskutim, jo, edhe te kolegët, po jetë, nuk është tamam kështu si thoni ju, nuk besoj se janë gazetarët ata. Nuk thash. Për ngjarje, sidomos për ngjarjen e sotme. Po të më ndërpresësh deri në. Por unë besoj që pronarët kanë probleme shumë të mëdha. Po të më ndërpresësh në mes të fjalës, nuk e kuptojmë tani. Po unë s'kam thirrë vetëm ty në studio. A, mirë, dakor. Kam katër të ftuar. E ndërpres në. Kam katër të ftuar dhe ti po vjen vërdall, nuk po i thua gjërat. Shiko, Lenzi, është shumë e thjeshtë kjo. Është shumë e thjeshtë. Mua më duket se po. Shiko, aty kur thua jepet një mesazh, është e qartë që jepet një mesazh. Mesazh nuk jepet godinës asnjëherë. Godinës mesazh në botën e ku jemi sot nuk i zhdon kur. Po jo godinës mesazh. Që nga kur është pikur njerëzimi e deri sot nuk i jepet mesazh godinës. Lutem shumë. Po nuk thashun që jo dha godinës. Po prapë, po konkludo pra atë thuaj. Lutem. Nëse nuk më lejon, vazhdojmë atë. Po do të ta kronometroj. Po jo më rjo, në regull më flasë edhe më pak se kaqë. Po jo më folë
vazhdimisht. Oili flas edhe më pak. Po pak thuaj gjëra. Okej, dakor. Kur të vira dhe do flas prap. Si jamini? Kjo është një situatë e vështirë për të arritur tek vërteta, po ne mund të spekulojmë, ne mund të marrim mend shumë gjëra. Ato që janë fakte, janë këto fakte. Kemi një rast tjetër kur është vrarë një viktimë krejtësisht e pafajshme. Si pasojë e aktivitetit kriminal, si pasojë e krimeve që organizojnë grupet kriminale, është vrarë një viktimë e pafajshme. E para, fakti është që është zgjeditur një ndërtesë e cila përket një media. E dyta, e treta është që shteti nuk ka bërë asgjë. Dhe këto tre fakte tregojnë gjendjen ku ne jemi sot. Krimi ka arritur në ato përmasa ku është bërë rrezik për shoqërinë dhe për jetën e çdo personi. Krimi është fuqizuar aq shumë sa nuk pyet më as për media, madje nuk pyet as për media e cila dallohet për raporte miqësore me pushtetin. Ata që kanë bërë dhënë këtë mesazh nuk kanë pasur problem as median dhe as pushtetin. Unë kam të vështirë të besoj që i gjithë ky krim, i gjithë ky sulm është bërë nga njerëz të cilët nuk kanë frikën e fjalës lirë. Unë mendoj që ky është një sulm i cili është bërë për interesa të tjera që fshihen mbas njërit apo mbas tjetrit dhe unë nuk mund të spekuloj. Por po të them, ky mesazh nuk është mesazh për gazetarin, nuk është mesazh për gazetarin që ndulingoi, nuk është mesazh për të prerë investigim, është një mesazh që media nuk duhet të përfshihet në gjëra të caktuara që duhet të përfshihen. Ne kritikojmë qeverinë nga mëngjesi deri në darkë. Ne kritikojmë biznesin nga mëngjesi deri në darkë. Ne jemi shumë të rezervuar kur ne kritikojmë median, edhe pse një nga problemet kryesore në Shqipëri është media. Deri dje ka qenë pushteti që dhunonte median, që tregonte që ajo media po luante një rol. Sepse roli kryesor i medias është që të mbajë në kontroll pushtetin, të bëjë transparencë, të rregojë llogari, të informojë publikun me mënyrën si po qeveriset nga qeveria. Në nëse deri dje ju përmendët raste kur shteti ka ndërhyrë ke mediat, ka treguar që këto media janë duke bërë vërtet rolin e tyre. Kurse ne sot kemi një media e cila është shumë miqësore me pushtetin. Është një media e cila unë nuk di ka në një investigim të madh që ka hedhur probleme për dikë, përkundrazi, dhe disa nga investigimet që janë nuk kanë mbajtur qëndrim investigator dhe befas kjo media gjendet në një nga krimet më të rënda që është bërë ndonjëherë, jo thjesht nga një media, por nga çdo lloj sipërmarrje në Shqipëri. Dhe kjo lloj kurajo kaq e madhe për një krim ndaj një objekti të tillë, që siç e thatë ju është vije kuqe. Nda një institucioni, nda një biznesit cili ka mërëdhënë shumë të mirë nga pushtetit dhe djetë që pushtetit do mobilizohet për ta kapur krimin. Një krim kaq të shtrenjtë tregon që këtu luhen interesat të tjera që nuk kanë të bëjnë me fjalën e lirë. Dhe kjo është situata për cilën duhet të flasim. Kohët e fundit ka pasur zhvillime të mëdha dhe për sa i përket medias, kemi pasur raportin e Departamentit Amerikan Shtetit i cili bën një pasqyrë dramatike të gjendjes ku është media sot, kur flet për gjobvënie, flet për përdorim të medias për interesa private, flet për media e cila shërben interesave kriminale, flet për depërtimin e parave të krimit në media. Para kësaj kemi pasur disa përplasje të tjera ku gazetarë janë akuzuar për vënie gjobash etj etj. Pra sot ne po ballafaqohemi edhe me këtë sektor që deri më sot ka qenë në një farë mënyre jashtë analizës dhe jashtë dyshimit ton. Kemi politikën që ne mendojmë se është e korruptuar dhe kriminalizuar, kemi biznesin që mendojmë se është i kriminalizuar dhe korruptuar, tani kemi dhe median, që kjo histori e fundit thjesht ekspozon median, që ndoshta dhe sektori medias është bërë pre e të njëjtës kësaj situate që është. E fundit fare është kjo gjë. Ne me një farë naiviteti si shoqëri, kemi gjithmonë deri diku kemi glorifikuar krimin. Kemi menduar që krimi sjell vizion, sjell investime, sjell mirëqenie. Se ne marrim drogën nga Afganistani e çon në Itali, nuk prish punë se ne bëvetëm ata transporti, nuk ka gjë fare. Le të marrim ca para se do vdesin me heroinë dhe kokainë të huajt, është problemi tyre, nuk është problemi jon. Sot ne po zgjohemi ndaj të vërtetës së krimit. Krimi po fuqizua, kap drejtsinë, kap pushtetin, kap median dhe vjen një moment kur pushteti vetëm në Shqipëri është krimi. Dhe ditët e fundit me gjithë gjërat që kanë ndodhur, tregon që i veti pushtet në Shqipëri që është Zot, përtej çdo gjëje është krimi, nuk është as shteti, nuk është as media, nuk është as biznesi. Dhe kjo është diçka për cilën ne duhet të reflektojmë. Zoti Hoxha. Okej. Okay. Është raportuar ju e thatë një përgjigje për disa të ndaluar në Vlorë. Po, për dy personë. Nga Shkodër. Cili ishin informacionin për këta? Është informacionin policisë apo? Po, i policisë. Do më mbas ngjarjes, dhe i post blok që ka patur policia e Vlorës për shkak të një plan masave që kishe në qarkun e Vlorës, janë kapur dy persona nga Shkodra, që shkonin në drejtim Vlorës, janë nështruar pyetjeve, janë bërë ekzaminimet e tyre nëse kanë faktor plotësues si zakonisht janë ato gjurmët e barutit, dhe ata që qëllojnë marrën zjarri ato ungelen e 48 orë mbrapa, pra nuk është e lehtë i heqësh, dhe
në informacione fundit që mora para se të hyja në emision, më thanë që edhe pista në drejtim të tyre është përse e vakët, për më thënë që e rënë, dhe ata nuk është se dalin të lidhur me këtë ngjarje, por do të shohet diçka tjetër në lidhje me atë që po thoshte Seamin. Shiko, dallimi i ngjarjes së mbrëmshme me ngjarjet e mëparshme që kanë ndodhur me median, është fakti që në rastet e mëparshme, pushteti ka përdorur agjencitë e veta, ka përdorur krahun e vet armatosur, për të agresuar median, për ta djegur si në rastin e Koajon, në rastin e presionit që bërë gazetës Temë. Për ta shantazhuar, për ta trëmbur. Në këtë rast, kemi një situatë krejt tjetër, dhe nuk është vetëm ky rast, në disa raste të pashme, por ky është më i madhi tani. Kush është dallimi? Sot, qeveria dhe pushteti sotëm nuk është më në pozitën e pushtetit që ka qenë para viteve 2000, apo mbas viteve 2000. Pra sot një qeveri nuk ka nevojë të të vërë zjarrit, nuk ka nevojë të dërgojë shërbimin sekret, nuk ka nevojë të dërgojë policë civil për të djegur redaksin, ose për të mbyllur redaksin. Jo, të ka qenë forma të tjera, të shtrëngon tek burimet e tua, pra të thamë burimet, kush janë burimet? Financimet. Godet biznesin, godet reklamat dhe ti s'ke nga shkon. Pra ndaj, kjo qeveri e sotshme, nuk ka nevoj të përdori metodat tila. Por fakti që ndodhi pikërish në këto moment një ngjarje tila, e ngarkon me përgjësi edhe më të madhe qeverit, edhe pushtetin e sotëm. Pse e ngarkon me këtë përgjësi? Sepse ajo është përgjëse për rendin e sigurin vënd. Dhe kjo është një ngjarje tipike që të regon që rendin e sigurin vënd është i rënuar, është për tokë. E thash pra, një nga gjërat që kjo tregon është që shteti janë gjysmë, jo vetëm kaq, por krimi nuk ka frikë fare shtetin dhe të godasësh media më të madh, Top Channel, domethënë sot grupi mediatik, s'është grup mediatik, grupi është grupi mediatik më i madh në vend. Dhe ta godasësh me kaq lehtësi, se më duket një lehtësi e pa shoqja që kanë treguar atë. Ata kanë çeduar vetëm ta rikosheta që shkurtë heroja. Ose gjithë tjetër ata kanë vepruar me lehtësi më të madhe, ata kanë vepruar 2 sekonda më vonë. 2 sekonda më vonë ka hapur ka breshërit, nuk e dia ka regji apo po doni t'ia kaloj. Ta dëgjoni atë breshërin, se ajo dëgjohet live në transmetimin që ka pasur Big Brother, edhe ta nxjerrin, ajo është një 2 sekonda. As 2 sekonda s'janë tamam. Pra, mënyra lehtësia me të cilën është kryer atentati ose akti ndaj Top Channel e bën imediat edhe urgjente zbulimin. Ore motivet le të jenë çat duam, kjo është një ngjarje duhet gjetur. Po ka dhe një problem. Po duhet se të bëjmë shkuar aty. Dhe pastaj nga aty diskutojmë nga mbrapa. Të paguar, problemi i zbulimit është një gjë e vështirë. E sidomos në raste të tilla. Në vendin ku jetojmë ne, ku krimi jeton bashkë me Ylli, në raste të tilla, zakonisht në vende si Shqipëria, që rëndom në Amerikë Latine quhen Republika Bananash, ka një simbioz, një bashkëpunim të shtetit me krimin. Të dyja janë kafshë territori. Kur ato nuk merren vesh, ka luftë. Kur ato merren vesh, vendi është në paqe. Në paqe provizore, në paqe derisa të vijë lufta. Në rastin konkret, situata ka dalë jashtë kontrollit sepse bashkëpunimi mes tyre, me sa duket, njëra nga palët nuk është në gjendje më të garantojë qëndrueshmërinë dhe balancën. Dhe prandaj krimi ka marrë fuqi që ka sot. Pra të godasësh në këtë formë dhe të mos kesh asnjë pasojë mbrapa, mos zbulohesh, ndodhi ngjarje para dy javësh, ndodhi ngjarje tjetër para dy javësh. Ora kush duhet goditet këtu që të reagohet? Tani, po, thuhet që është e vështirë ti kapësh. Ora nuk më duket fare e vështirë nëse në shtete si Republika e Bananës. E di si funksionon Amerika Latine. Ora do goditej karteli i Medellinit. Morë të gjitha strukturat u bën me kartelin e Kalit derisa të zhdukej Medellini. Jemi në Kolumbi. Mbasi zhdukej Medellini, ju kthyen Kalit. Dhe sot grupet kriminale më të mbajnë vend, policia i ka më i ka fijet e kontaktit me ta, se i ka edhe për ngjarje tjera, i ka informatorët me ta. Morë për zbuluar këtë ngjarje me këtë impakt kaq të madh, që të ngeli ambasadë huaj pa reaguar, media e huaj pa reaguar. Ti minimalisht bën do të bësh dhe marrveshjet të fsheta për të kapur këtë dhe pastaj vazhdo programin. Por sot, që ti të mos e di, ore, nuk ka organizat kriminale në Shqipëri, në territorin e të cilës ka ndodhur kjo ngjarje, që të mos e di. Ata, nëse nuk janë vetë ylli, ata e marrin vesh se kush ishte përfshirë në këtë histori. Sepse nuk hyn dot një komando, një skuadër vrasësh të operojë në territorin e një organizate tjetër, ose pa lejen e tyre, ose më mbrapa pa djeninë e tyre. Është e pa mundur që një skuadër e tillë
ekzekutorës të hyjë të bëjë një goditje të tillë, çfarë thamë para dy javësh? Një skuadër thashun ku marrëm misioni, pra një skuadër vrasësh është e lirë. Sot është një skuadër tjetër e lirë. Polici e botës, çdo polici profesioniste, ngre variantet e veta, u duk si për të qeshur në momentin e parë thashun, po deri dhe te kjo. E Big Brother, një sekund, e Big Brother tash më banalia ngri. Më bën banalia e Big Brother. Se mund, domethënë, mund të dalë një çmendur, po i çmendur i zbulohet. Një çmendur se vetë dhe vret pse Klara për Klarën dhe për Luzin. Mund të dalë dhe kjo. Ai Ramazan Lutra u zbulua, ë? Pse u zbulua? Se ishte tek person, doli bëri atë që bëri dhe u kap ndar. Pra, pistat paktën policia duhet punojë edhe me publikun, duhet punojë me publikun duke deklaruar pista. S'ka dhënë fare asnjë përgjigje. S'ka asnjë përgjigje thotë. Fare as jo përgjigje, po s'ka bërë asnjë. Nuk kam pyetje tjetër për ju, që unë mendoj që është e rëndësishme. Zoti Hoxha, a kanë patur pjesëtar të familjes Hoxha se bini një mbiemër ju? Kërcënime më parë. Kanë patur ato konflikte, dëgjova që edhe vetë kanë thënë që kanë patur kërcënime. Yllim. Familja Hoxha. Majsa un kam informacion dhe majsa un kam parë. Ato jo sot, po edhe më përpara, kom më përpara, kanë lëvizur të shoqëruara me eskort sigurie. Pra, kanë qenë të shoqëruara për shkak, për çka kanë qenë të shoqëruara? Sepse ose kanë qenë në kërcënim, ose i kanë kërcënuar dhe ato kanë kërkuar mbështetje, ose ato kanë nuhatur rrezik. Se prandaj shoqëruan. Madje duhet të kujtoj një skenë, një më larg se para një viti. Kam qenë në një lokal se të mëftuan dhe ishte po kjo çështje që zhvilloi ai procesi i famshëm, dhe në tavolinë kisha dy ishin aksioner, njëri ishte aksioner në Digital, tjetri tek Top Channel, ishte edhe një kolegu jon që ardhur nga jashtë, dhe të tre ishin me eskort. Të tre kishin marrë një kompani private sigurie shoqërues. Vetëm unë isha me duar në xhepa. Se më mend batullën i thashë valla, po ju që jini më të mbrojturit, ju keni edhe eskort, ne të tjerët që jemi me dorën në xhepa mund të hyjmë tani dhe të lëvizim të sjellim këtë. Pra, a ka patur ndonjë gjë? Kjo nuk më çudit. Me pronarët në Shqipëri vazhdimisht ka patur probleme me botusin. Pra, ka patur probleme. Dhe ato kanë patur eskort. Herë kanë patur eskort që u është vënë nga agjencitë zbatimit ligj. Sot Top Channel i është çuar një grup fundësh ajeti. Jo tani pas një. Më kupton? Por para kësaj un kam parë masa të përforcuara. Para një viti kam parë të njëjtën gjë në Top Channel. Masa të përforcuara të sigurisë. Dhe këto nuk ishin vënë kot, to ishin vënë se kishin ata kishin patur kërcënim. Problemi është sa është vlerësuar ky kërcënim? Sa ndihmon ky kërcënim? Se kjo është një nga ato ngjarjet që do drejtë të hajë dhe bashkëpunim dhe atje nga brenda. Sepse në këto kushte nuk ka zgjidhje tjetër përveç se një bashkëpunim me agjencitë e hetimit. Se si do dalësh para rrezikut? Sepse ata që bën atë ngjarje në mesnat, mos kujtoti se kanë hequr dorë në këto rrethana. Në këto rrethana ata nuk kanë hequr dorë, ata do ta përsërisin atë që bën. Në qoftë se nuk goditen. Pra ju thoni që nuk parandalohen. Ky ishte thjesht një lajmërim, thoni ju dhe mesazh, kjo ngjarje ishte qartazi një kërcënim. Nuk synonte të eliminonte askënd fizikisht. Askënd fizikisht. Pra, në ato orë që kanë bërë ata, gjysëmore para, një orë para, pra ky është tipik, është rast tipik mafios. Ky është një kërcënim mafios. Dhe ky kërcënim është bërë, për mua ka dy drejtime. Një drejtim ndaj objektit kryesor dhe drejtimi i dytë është për t'i treguar që nëse të kanë dhënë garanci nga pushteti se nuk të prekin dhe ke imunitet, ne po të tregojmë që edhe këtë garanci e ke kot, se ne nuk pyesim as nga siguria që t'i jep pushteti. Pra ne po them që kjo është një ngjarje e cila duhet ketë një hetim dhe një rezultat sa më parë. Vijushmëria e hetimi dhe zgjatja do na çojnë në histori që ne kemi flasin dhe ato zënë njëra tjetrën. Sa sot të duket, a kupton ti historia me Dan Hutrën që vrau ato gratë, sot duket një gjë e kaluar fare nëse dim si janë ato tre tjerat që u plagosën. Se s'ke kohë për çat pyetësh më parë më ylli ndodhi ngjarja tjetër. Po, kë ndodhi ngjarja tjetër, më ndodhi tjetra, ndodhi tjetra, ndodhi tjetra. Po, ndalur te kjo kemi momente për shembull. A kupton janë kaq të shpeshta. Edhe ne vjemi në siklet në vjetë emisionin që bëjmë, sepse policia duhet kishte, për shembull, një nga pistat është që është e padiskutueshme, është kjo e shitje së aksioneve, që e përmendet në fillim. Pistë tjetër është lufta me këto problemet e incineratorëve. Nuk kanë synuar të incineratorëve dhe plot problematika. Të kërcënojnë. Nuk janë pak, e kupton. Drejtuesit e Top Channel. Për mua. Mesazhi është ndaj
drejtuesve pronarëve të Top Channel, drejtuesve po them se nuk e di se është ndarja me sa si mas vendimit të fundit të gjykatës. Televizioni shqiptar kanë familje. Familjet i kanë. Kërcënimi është direkt ndaj tyre. Dhe prandaj duhet të shojë Tirana i kanë familje. Shiko, kur ke një botus nën kërcënim, ç'a mendon që do ndodhi më pas? Kushdo nga ne ka punuar dhe ne kemi parë thash, momentin që un kam parë, një nga pronarët e medias ku punoja, News24, të palosën mes kryeqytetit, ç'a mendon? Ç'a mendoja unë atyre? Se jam i paprekshëm, po zgjend Erman ku të futesh. Redaksia se kemi qenë tonë, redaksia ishte në vaki atje, atje sipër. Është tmerr, kalon në terror. Pra nëse ti kërcënon dhe un prandaj them që ky atentat për mua është tipik mafioz, sepse ka synuar të kërcënoj direkt drejtuesit e Top Channel, të cilët janë sot grupi mediatik më i madh në vend. Dhe nëse shteti nuk arrin të garantoj siguri atyre, ne të tjerët harrohet ti që kemi në një nivel më të lartë sigurie se çkam njerëzit që kontrollojnë një grup mediatik të tillë. Vangeli, kjo është ngjarja e dytë në fare pa kohë, siç e nënvizuam, secili nga ne hodhi duke diskutuar i bashkoj gjërat në këtë pikë, po unë dua të sintetizojmë dhe një herë këtë moment. Grupet kriminale vrarë si njerëz të pafajshëm në këtë rast. Më thëmë përplasje ka rraqe dukshme, aqe është bërë kaqe spikatur, kaqe pafrikshme, kaqe e zakonshme, kaqe rëndomtë, sa vra si njës pafajshme. U vra Banakira, si shtam, Mimoza Paja, në atentatën e Don Boskos. Tani këtë njërës në punë në tyre, gjitha, ose si qishtë eroja, përse ka rritur krimi të sintetizojmë këtë në këto përmasa në Shqipëri, që godit pa patur problem fare se kush i del përpara. Sepse të thashe dhe një herë, krimi tashmë është fuqizuar dhe është këthyrë në një aktor dhe faktor real në jetën e përditshme shqiptare. Unë ndoqe me vëmëndi atë që tha Zoti Sejamini, sepse përkon me një ide që e kam shprehur vazhdimisht. Shikone, në 10 vitet e fundit, në qofë se ne analizojmë shumicën dërmuese të krimeve që ka ndodhur, përse cilin për tyre thuhet që motivi kryesor ka qenë larja e sapeve për prishje të pazareve të drogës. Droga është kthyer tashmë në një shqetësim serioz, jo thjesht për shkak të parave që sjell, por dhe për shkak të fuqizimit të grupeve kriminale që veprojnë dhe për shkak të konflikteve që ato mbartin njëra me tjetrën. Herët avon, këto konflikte shkojnë deri në përplasje të armatosura. Është evidente të thuash që nuk ka kriminal që del në pension, nuk ka kriminal që arrin të bëhet gjysh. Sepse i kin shpejt nga kjo botë. Por në rrugtimin e tyre, ajo që ka është më kriminale është që janë viktimat të rësisht pafajshme. Këto dy raste që përmëndët ju, e nesër mos o Zotë kush do të ketë fatkesin që të ndodhë sërish. Për mendimin tim, iluzioni i përhapur fort në Shqipëri që nuk ka rëndësi nga vim paratë. Paraja nuk ka erë, paraja nuk mund të jetë e pisët, por është vetëm e pastër. Është një iluzion kriminal i cili do në mbajnë në gjithmon e më të varfër. Shqipëria, me qënë se përmëndet shpesh e bardha, është mirë që të prodhoj qumësht si Zvicra, sepse e bardha si në Kolumbi të siel këto pasoja. Thashe edhe një herë, ka një konsensus kriminal, madje në shumicën e shoqërisë shqiptare, që nuk e shikojnë as ngjyrën, as erën e paras. Është një kokëpërmbysje totale e sistemit të vlerëve, ku krimi më i madh është t'jesh i varfër, dhe të kesh para, ti e i amnistuar për çdo gjë. Nuk ka rëndësi, je budalla, je bandit, nëse ti ke para, ti ke gjithë shka. Ndaj është një proces shumë herë me i komplikuar, i cili nuk ka të bëjë as vetë me një qeverisje, nuk ka të bëjë as me tjesh me organet ligjzbatuese, po ka të bëjë me gjithë kënd. Dhe për të kaluar të këpjesa që ne na përket të gjithve, unë do të doje të flisje për atë loj dikotomie për biznese me media dhe media të cilat shërbenë si biznes që godet dhe goditet, shantazhon dhe shantazhohet. 30 vjetë më parë, apo deri dhe 20 vjetë për parë të themi, media nuk ishte ka që sofistikuar së sot. Do shte nuk dinin gazetarët e djeshëm ka që sot. Kishte shumë herë më tepër për plasje, kishte shumë herë më tepër
nerv, ndoshta edhe brutalitet, por nuk kishte mes njëri tjetrit. Por kishte në thelb një lloj idealizmi, kishte një lloj dekalogu të profesionit i cili ndiqej deri diku besnikërisht. Sot këto kufi janë zhdukur. Thash edhe një herë perëndia e vetme që i falen të gjithë në Tiranë në Shparaja dhe pushteti që të çon drejt paras. I çfarë do lloj forme, i çfarë do lloj mjeti, politik, ekonomik, kriminal. Dhe ka arritur momenti, thash edhe një herë, që krimi është ndruar në një aktor real në Shqipëri. Ylli të shohë vetëm fjalitë kjo që tha Lenci, është vërtet postulati që nuk ka kriminal që del në pension. Por dy ngjarjet e fundit kanë dëshmuar si Mimoza Paja, si Pal Kola, të dy ishin në prag pensioni. Tek ne, kriminele nuk po lënë as popullin të dalin pension. Nuk po lënë popullin të dali në pension. 60 vjeç Mimoza Paja ishte gjyshe me mbesën. Ati të këmbët, mund t'i vritit dhe mbesa. 3.000 la mrapa Pal Kola, bënte një orë e ca në këmbë që të shkote dhe vëndi punës, edhe një orë e ca të kthehe. Pra, dhe punon dhe turni tret. Atje. Pra, kjo është një alarm vërtet që duhet të shkundur, dhe sot unë përna ishte dhe kaq impulsiv në pjesën e parë me reagimin dhe me këto denoncimet që bënin drejtuesit e vendit. Sot drejtuesit e vendit nuk ka nevojë më të bëjnë, të denoncojnë. Ata janë aty për të që të na sigurojnë jetën tona, që të zbulojnë dhe të ndëshkojnë vrasit. Përsa kohë vrasit janë të lirë, ata janë të denoncuar vet. Ata janë të denoncuar vet. Ata janë pjesë e kësaj vepre. Shiko, edhe diçka ylli, se u përmend këtu. Policia nuk është vetëm koburre, jo, më fal. Policia nuk është vetëm koburre, nuk është vetëm çizme, nuk është vetëm shkop gome. Është edhe një mjet dhe instrument komunikimi. Fakti që 24 orë më pas nuk ka hedhur për publikun disa ide, disa pista. Ska zgjë fare. Që pa, unë nuk e dyshoj që ata po punojnë, nuk e dyshoj që ata janë tashmë edhe në një presion të shumë fisht, edhe nga politika, edhe nga e prorët e tyre. Edhe komisariati Leskoviku kishte duke punuar do ishte. Edhe nga opinioni publik, sepse kërkohet një përgjigje e shpejtë, nesër është vonë. Por edhe në këto kushte, publiku duhet të orientohet, vëmendja e tij duhet të orientuar. Dyshohet se, po jo kjo thjesht për të shuajtur kuriozitetin, po për ta bërë publikun aleat për të ndihmuar në zbardhjen e kësaj historie. Me të gjitha mjetet, me të gjitha mënyrat. Me policia brenda dy javësh dështon në dy probleme mjaft të rëndësishme në kryqëtet, ku duket që krimi arrin shkon atje ku do, bën çfarë do, jep mesazhet e veta dhe policia sot në kanë kaluar 24 orë nga ngjarja, nuk kemi asnjë gjë. Policia duket si një llampë e fikur. A nuk ka dështuar kjo polici në luftën me krimin? Unë them që nuk është policia problemi. Është më shumë, thua. Edhe në rastin e Don Boskos, edhe në të rastin, nuk mund të themi tani që policia ka dështuar, sepse policia do kohën e vetë për të bërë hetime të tilla, sidomos kur flasim për atentate mafioze tani, po të ishin kaq të thjeshta për të zbuluar. Në para, dyta është edhe dhënia e pistave. Ne këtu kemi një pistë që e dim të gjithë, para se të dalë tek ajo arsyet. Në pista që e dim të gjithë është që një institucion mediatik, jo pronar të institucionit, jo një gazetar, jo një drejtues, një institucion mediatik është goditur me Kalashnikov. Kjo është rishi pistat për të këtu nuk ka rëndësi. Qartë, drejt ke drejt. E vetëm e gjithë që ka rëndësi këtu është pse ra miti i paprekshmërisë së një institucion mediatik, në institucion mediatik kryesor në vend. Po, kryesor. Pse ra? Dhe si mund të rikthehet ky mit, sepse kjo po ra ky mit, ne nuk kemi më as informim këtu në këtë vend. E vetëm e gjithë, mediat edhe me problemet e korrupsionit, edhe me problemet e pasaktësisë që kanë, kanë një rol shumë të rëndësishëm të vënë, kanë dhënë një kontribut. Nuk janë mediat problemi, mediat janë pasqyra e një shoqërie, sigurisht janë po të korruptuara se në një shoqëri të korruptuar jetojnë. Janë kanë probleme me aftësinë, me saktësinë, sepse jetojnë në një shoqëri që drejtohet nga TikToku, por
Ama, nu mund të fajsojmë mediat problemet e vendit. Problemet e vendit nuk vijnë nga kjo. Dhe kur media bëhet viktimë, duhet të themi pse ndodhi, pse ramiti i medias, i paprekshmërisë medias. Kujt intereson? Ky mit i intereson vetëm krimit dhe politikës. Ata të cilët janë në objekti medjave. Dhe në qovëse nuk e rikësejnë këtë mit, atëherë kjo është e qëllimshme. Kush e do media në Trump? Kush e ka sjellë të situatë tani? Se ka sjellë policia. Këte e ka sjellë vullneti politik i një qeverie që e sheh krimin si partner. I një qeverie që erdhi për të rëzuar, për të shkatruar Lazaratin me kanabis dhe pastaj kanabizoi gjithë vendin. Dhe si mund të kanabizon të gjithë vendin dhe ta bënte eficiente këtë? Nuk sigurisht bashkëpunim me krimin. Se nuk mund ta bënte pa bashkëpunuar me krimin. Erdhi me një aksion fundi marrëzisë për lojërat e fatit dhe çfarë bëri? Vetëm sa ndryshoi pronësinë e lojërave të fatit. Dhe si mund ta bënte këtë? Vetëm duke bashkëpunuar me krimin. Pra ne kemi të bëjmë sot me një qeveri që kërkon pasaporta të harta. Nuk e anulloi, se tha e anulloi, nuk e anulloi, pezulloi, se tha do shohim mirë çfarë vendos gjykata evropiane e drejtë njeriu. Një qeveri që thotë që do vazhdojnë të lejojnë kapitalet e pista të vinë në Shqipëri me ligjin për amnistin fiskale. Një qeveri që krijon vetëm burime për krimin. Dhe në qëfëse dhe vazhdojnë të ndërtohet tu dhe as kush nuk merret në pastrimin e parave. Dhe në qëfëse kemi këtën e policia, nuk mund ketë fuqi policia për të luftuar këtë krim. Me çfarë mjeti? Si mund të luftoj policia kur s'ka mbështetje, as mbështetje institucionale, as mbështetje politike, kur nuk ka mbështetje financiare, kur të gjitha këto mbështetje i ka kundërshtari policisë. Çfarë mund të bëj policia në këtë rast? Ne kërkojmë policisë atë që s'mundet ta bëj. Një policë që ndalon kriminalin dhe i del në makinë me deputetin. Ju jeni duke thënë që është shumë më shumë se policia. Kjo është një qeveri e cila e ka munduar është thënë këtu e kemi thënë disa herë. Ka pasur si politikë të vetën që partneritetin e fshehtë me krimin për investimet, për kontrolin politik të zgjedhjeve, për intimidimin e qytetarëve, për intimidimin e medjave. Dhe rezultati është ky sot. Tani, këtë rezultat ne paga shumë e dinim, por ky akt tregon që kufiri është kaluar. Tani duhet kthehemi urgjentisht te aty ku ishin paktën. Që ky kufi mos shkelet më. Mos shkelet më, tani. Fermin. Pra, jemi... është një akt... Dhe Shqipëria i kthyer në një vend krejt të pasivës. Pikërisht, është një vend agresiv, kur bëhet nda një media merë për masa të tjerë zakonçme. Ajo që më bëri përshtype mua sot, ishte që reagimet e drejtuzve të shtetit shqiptar ishin të vakta, gati burokratike. Pas një loj... Do më thënë, tani që po flasim për shtetin, shteti nuk ishte, nuk më duka si çuditur, as i alarmuar, nuk ishte asnjë urgjencë, nuk ishte asnjë panik. Pra nëse këtu po shprehim një shqetësim shumë të madh ku kemi arritur, po të shikohet deklaratën e kryeministit, presidentit, gjithë dhe ishin ca deklarata të thata. E dënojmë këtë akt, të dalin para përgjegjësisë, organet ligjvënëse me një gjuhë të drunjtë, po nuk tregonin asnjë lloj alarmi, asnjë lloj urgjence, asnjë lloj reflektimi, asnjë lloj shqetësimi që shteti ka dështuar që të mbrojë ato që ka marrë përsipër të mbrojë. Median, jetën, pronën, njeriu. E para, unë jam dakord që është shkelur miti i medias me këtë akt. Është shkelur në mënyrën më mizore, sepse me këtë akt është treguar që askush nuk është i sigurt nga media. Por miti i medias nuk është thyer sot me këtë akt. Është thyer kur media ka dështuar që të mbajë përgjegjësi qeverinë, se ne themi qeveria e ka fajin dhe politika. Por në asnjë vend botës qeveria dhe politika nuk bëjnë ato që duhet bëjnë, nëse media nuk i mban përgjegjës, nëse shoqëria civile nuk i mban përgjegjës, nëse qytetarët nuk i mbajnë përgjegjës, nëse opozita nuk i mban përgjegjës. Pra, qeveria kudo në botë kur operon pa kontrollin e këtyre pushteteve të tjera, kudo abuzon. Dhe të heqin tani dështimin e medias për të mbajtur përgjegjësi qeverinë, dhe të bëj vetëm qeverinë është e padrejtë, sepse qeveria, po qëse media nuk merret përdit me qeverinë, qeveria do abuzojë në Shqipëri, në Amerikë, në Australi, në Afrikë dhe kudo. Kështu që miti medias sot ka rënë kuptimin që edhe media sot ndihet e rrezikuar, ndihet e pafuqishme. Por miti medias si një pushtet i cili shërben interesit publik, ndaj të cilit qeveria ka frikë, ndaj të cilit qytetarët kanë respekt dhe shikojnë, ka rënë me kohë. Që kur media ka filluar të bëhet një zgjatim i propagandës qeverisë, që kur media në një vend ku ka dështime skandale spektakolare nuk thellohet të zbulojë asgjë. Prandaj situata është pak sa më ndelikuar. S'është ky debat por, sot. Po, sot s'është ky debat. Po dëshë bën këtë debat. Jo, po nuk është ky debat, shiko. Debati që është. Pse nuk është ky debat? Një media, debati për mes raporti media politik, mund ta bëjmë, po s'është ky sot. Sa si jemi në raportin media politik. Po debati media, tu e media krim.
dhe është kërcënuar, është goditur, jo është kërcënuar, është goditur një media me armë. Tu s'kemi, nuk diskutojmë, mos justifikoni, sepse duket si justifikim çdo gjë, se kështu është media dhe e meriton dhe media. Jo, jo, është gjëfarë. Kush po të më thënë këtë gjëfarë? Kjo është kufi i shenjtë. Po ky fakti më thënë që media mund të bëjë çdo gjë dhe s'ka as përgjegjësi. Jo, media s'bën asgjë. Gjëfarë ne ka Edi Rama për çdo gjë, ne stacion as gjikundi, kjo lloj logjike. Nuk ka asgjë përveç mbietesës. Ku mbietesa? Jo, media jeton shumë mirë, jetesa është në luks total një pjesë e medjave. Nuk është mbietesë. Për nartë e mediave nga njerëz më të fuqishëm në Shqipëri. Nëse ke ndonjë media parasysh tuaj. Jo, mund ta thënë gjithë ato media. Merita parasysh Artan Hoxha. Jo, jo, çiko. Ne lëm gazetarët. Tu është raporti media politik. Në një, me sigur media, media si kontrolusi politikës, si denoncusi politikës, si denoncusi korupcionit, ka bërë dhe bën vazhdimisht punën e vetë. Jo vetëm, edhe ajo top story, që si e ka jo, inside story tani, ka bërë goxha denoncime, nuk është pak. Dhe jo vetëm top channel-i. Veçanërisht jo vetëm top channel-i, sepse kryesisht e kanë bërë media të tjera. Po çfarë rezultati ka pasur? Në një vend që ti mund të kontrollosh qeverinë, që ti mund të tregosh publiku se çfarë është qeveria, qeveria nuk gjykohet, është e pagjykueshme, sepse nuk ka opozitë dhe nuk ka zgjedhje. Tani e ka fajin media në këtë rast, se dështoj. Media nuk e ka fajin që dështoj. Atëherë, në qoftë se media është ai që puna e saj nuk ka asnjë vlerë, sepse nuk ekziston mekanizmi demokratik të kontrollimit. Atëherë thotë, po i skalini me këtë botë të ata janë biznesmen. Gazetarët janë media në fakt, ato janë ndorzuar gazetarët. Shikoj, shikoj. Tu gazetarët kanë qëndruar. Si janë ndorzuar gazetarët? Gazetarët. Kur ti më mbyll emisionin mua, një minutë. Po pra, ti ke qëndruar. Kur ti thua unë dua kaq para. Po pra, a ke qëndruar ti? E vazhdon emisionin sot? Kur ti hyn, e vazhdon. Po. Po pra. E vazhdoi këtu pasi kam shëtitur në disa televizione. Nuk është ai që ka sinjalin media, media është ai që bën prodhimin, ai që jep lajmin. Ai që bën jep komentin, çfarë çfarë. Po kjo nuk është ajër tani. Ai ka sinjalin. Po kjo nuk është ajër. Ai mediatik, po kjo nuk është media fare. Po pse nga lind kjo? Pra, ai është outlet mediatik. Por janë detyruar gazetarët të bëjnë çaj të pronarit. Vetëm dhe e gjejnë mënyrën për ta thënë vërtetën. Po dëgjoj pronarin partisë diçka. Do ta gjej në Facebook. Do ta gjej në. E dëgjoj pronarin. Tani ta un kalova me opozitën. Tani un s'kam çfarë thatë, do kaloj me opozitën. Me një gjë. Jo. Po jore. Ne ngatrojmë. Hajde mos të themi, orë të thash, unë ne kaluam në një aktivitet mediatik. Zotë Jabineka, e në galuar në ishim bashkë. Me atë që është media. Dhe unë thash, hajde ta marim, ta quaj me diramën me si gjaketa ime, të zi. Por problemi nuk është në këtë rast, në këto rast e vetë me diramën. Kjo është raport. Media ka problemet e vetë atë në dha. Raporti politik media jam dakord, unë është një raport ku ne nuk e kuptojmë. Ore, nëse unë të vit të vë ty. Ku mbaron media? Zotë Jabineka, nëse unë të vit të djeg shpirtin ty me një gjobë, ai të vjen të vret, o Jabineka. Të vret mo të heq kokën. Po. Sepse ti do t'i djegë shpirtin ati, e vret. Dhe kjo media, ka filluar media në Shqipëri, pa thënë tituj dhe emra, ka filluar t'a bëjë këtë punë. A e t'a denoncojmë? Jo, jo, po themi... T'a denoncojmë? A e t'i korrigjojmë? Jo, jo, a e t'i themi? Po pra, hajde, ku është media? Po pra t'i themi? Po, dollën ato, edhe ca... Hajde t'i themi? Dollën një kështu audio përgjim për gjopë. A i shë një audio përgjim ka që i Një pocket burglar ton anglezit. Një Richard Jeffers, një kaq i vogël. Ne këtu nuk themi që këtu është. Jo, nuk po vëm gishtin më jo. Po kush tash media shkaktare? S'është media shkaktare që është goditur nga mali. Jo, nuk ka njerëj më kush tham. Jo, s'është media shkaktare. Ore këtë sistem e kanë ngritur e dështimit kontrollit të qeverisë. Qeveria e ka ngritur këtë sistem. Po media ka rënë në prerin e kësaj. Shkaktare media. Jo, media është një nga elementët që nuk ka demokracinë në Shqipëri. Media është një nga elementët si ska si element media. Patjetër, sepse është mekanizëm demokratik. Kush po flet sot? Se media është pushtet. Kush po flet sot? Kush po flet sot? Kush po flet? Po nëse ti utilizon studio, ja po ta them. Ai është media, ai është media. E di sa bën ti. Merr një rast veçantë për gjithë sot. Po ti merr një rast. Po më thu një emision. Po ti pse ka marrë këtë studio? Se më lejon më ka. O zotëri, këtë studio. Vetëm një herë që më lejon është këtu. Në një studio tjetër ku do të ishte çdo të. Jo nuk të le. Jo dikush, është një gazetar. I kanë mbyllur dy herë emisionin. Jo nuk të le. Të mbyll emisionin. Ta mbyll. Ku do? Por ty të kanë gjithë nga puna ty. Po ju zi ku gjithë sa. E për zot gjithë. Edhe ty të kanë gjithë nga puna. Po pra, po jam akoma në medi. Ne kam freskët, më edhe s'del më ky në ekran, ça. Ore ty të kanë gjithë nga puna. Bile, bile, e ton, bile si që interesante. Jo, merr rrogën
Po mos dilni në ekran. Mos më them që situata është pozitive. Janë, un po them që media po bën punën. E di ku ke drejti. Sipas me, e di ku ke. E di ku ke të drejti zotëri. Po qeveria na ka shtruar në. A bileka, ti ke të drejtë shumë te pjesa e parë zotëri kur e thua atë. Por të shkarkojmë veten e tani pronarët e gjithë që bëjnë këtë media. Ore, është mbushur Shqipëria në çdo metër katror në televizion. E di pse i kanë bërë. Unë isha tjetër me isha jashtë. Ishta jashtë Shqipërisë me pushime në Greqi, ai thoshte do marr televizionin në Finland, thoshte pronari. Që ishte pjesë e biznesit edhe me dy ministra mbrapa. Do ta marr televizionin thosh se më duhet mua tani. Se e kanë bërë, pse vazhdojnë ta bëjnë? Sepse po. Po pra, faktisht kanë frikë nga media. Po heqim sukses për media, bra. Këtë drejtë mu. Para media ka rritë qëllimin. Jo, kanë frikë. Ka përdorin për trafik influencash. Kanë frikë mo pra. Pronari e merr dhe e përdor. Se kanë frikë. Për të rëmbyer vendin. Bëj bilancë, ti i bën bilancët barabar me mua. Je gazetar me përvojë. Paj sa un. E kemi ndyshim mosh, por përvojën e ketë gjatë, më vjen keq. Ke përvojë të gjatë sa duhet. Dhe ti e di këtë punë. Ajo që po mundohet. Po themi dy gjëra ndryshme. Jo, ne flasim. Po ne nuk kemi kundër asaj thua ti. Raporti media politik, ku është biznesi i medias. Biznesmenët e medias në politikën është një raport i pisët që na ka krijuar këtë imazhin që thotë se janë mini këtu, që media është e pabesueshme, që këta vetëm për para punojnë etj etj. Raporti gazetar, ambient, ata janë profesionistë e medias, mos e kjo është media. Me politikën nuk është i tillë. Nuk është fare i tillë. Një gazetar në një orë të vendit thotë në cilin vend botës një person merr me qira një media kombëtare. Ndodh në Afrikë. Dakor, dakor, kjo është. Kur media hynë, është biznesi media. Do shkruan një gazetar që ishte partia ishte këtu. Po, po, dakor, dakor. Para dy ditë. Pra, a bilekaj. Mund të kthehem. Ti ke të drejtë në atë që thua zotri. Por ti nuk mund të kundërshtosh këtë. Pjesën tjetër, pjesën e dytë. Jo, që media është dramatike dhe po jo për jo për ty si gazetar. Jam dakor. Jo ti, jo. Jo për ty. Po media kush është media pra? Ne duhet të në Shqipëri për fat keq tre pronar media që quajmë media. Po, në Shqipëri për fat keq media janë pronar. Ky është gabimi. Në Shqipëri për fat keq media janë pronar. Po vjen keq. Ta themu kush është media? Ai që vendos politikën editoriale. Po. Dhe sot unë do kalojmë me opozitën. Që vendos politikën editoriale. Ai dëgjove ti kur tha? Unë do kalojmë me opozitën. Yll një sekond. Kush je ti? Nëse ti më thua mua që politikën editoriale e televizionit e bëjnë gazetarët, unë jam me ty. Po unë di që politikën editoriale e bëjnë pronarët e mediave. Jo e bëjnë politikën editoriale. Në këtë emision ku jemi ne. Unë po them diçka, mos më një rast. Mos më një rast. Po të emisionin e zgjidh, kush e bën? Po mori më këto, mori këto person në kërkim thotë. Tjetri te ka televizion. Po më më kjo tani ka lidhje me trafikan drog tani. Urdhë, po më kë ka? Sa kush media, ai person në kërkim është media. Kush është media? Jo. Po ne jo pra, ne flasim diçka e konkrete, shiko. Tani mund të thotë diçka? Po isha do të thotë diçka për krimin se do ka ndonjë diku tjetër. Atëherë. Ne nuk kuptojmë gazetarët, kam qofse do të thosh ju. Jo. Po ne nuk kemi nuk jetojmë ne. Ne jetojmë këtu. Pronarët janë pjesë gazetarët dhe gazetarët. Ata nuk dhe gazetarët e Shqipërisë kanë sakrifikuar media dhe vazhdojnë institucion, kësh gazetarët është pushtet. Ti ke një gazetar këtu që den me duan xhepa dhe ka folur për gjithë kriminalet e Shqipërisë. E kanë studio. Tani çka? Ky ime është pse nuk e kanë pse nuk e kanë bërë atentat. Pse se vrasin këtë? Pse se kanë bërë atentat? Pse si bien zumba? Si ka vajtë ke shtëpi? Ë? Mos ja çon mendje njëri. Jo, e di pse. E di pse jo mo. Ideja është. Po jam ta them unë. Po. Sepse ky nuk shkon ti thotë birë bën kaq milion kjo. Ose më merr më mbaj. Ylli po prek e paratë e krimit Ylli. Tani akordja. Po prek e paratë e krimit thotë. Ke marr mandatën xhep. Ke marr mandatën dhe do paguash. Gjithsesi. Ka risk. Gjithsesi. Ka risk. Historia. Pse e theksova unë? Që kemi të bëjmë me goditën e institucioni, nuk kemi të bëjmë me sulm. Po, është ndaj një pronari media, se themi ne tani, pse sulmuan pronarët që kanë qenë aktivitete këtu? Po, miti, tu sulmuar institucionin, se ne s'kemi roje. Tu sulmuan një roje pa fajshëm dhe u trëmën gazetarët. 20 punonin ishin sipër akoma, punonin ata. 20 vetë asim. Po shqyur që ishin katë 5. Por e sot ishte i terrorizuar duat, gjithë televizionën. Duhet i kthehem vetëm diçka që fillova që pare vazhdoj lenci është kjo gjë. Se ne po flasim, ne kemi një kohë gjatë që po flasim për pasojat e krimin në shoqëri. Kur krimin në shoqëri dhe bërton ekonomi, dhe bërton politik, dhe bërton drejtësi dhe bëhet i pushtetshëm. Dhe nëse krimi fundi ka tregoj, ky topçi është që krimi është i pushtetshëm. Pa ka para, ka fuqi, ka kurajë. Kjo kishte ngjë. Dhe për ballti i shtetit, po sepse vetëm ky akt është akt i mirë. Duke, ja, po tani, jo se ishte. Nëse ne do mendojmë që ne mund të lejojmë krimin të pastrojë paratë më mes Tiranës, siç po i pastron paratë mes Tiranës, krimi. Krimi shqip. Krimi që ne flasim dhe policia që ne flasim po pastron paratë në mes të Tiranës. Nëse mendojmë që kriminalet mund të shtisin të lirë kudo në Tiranë
dhe të kemi paqe, dhe të mos ketë viktima, dhe të mos ketë media, mos ketë drejtësi të pakapur, kjo është naivitet. Sepse, gjëja parë që bën krimi kur fuqizohet është të blejë drejtësinë, siguroj vazhdimsinë e krimit dhe siguroj paprekshminë e vet. Dhe në një vend si Shqipëria ku korrupsioni, mungesa e traditës, mungesa e institucioneve është e lehtë për të manipuluar, për të kapur, është fare e lehtë për krimin. Ne po mbyllim syt përballë krimit që është mes Tiranës. Dhe problemi kësaj qeverisë nuk është thjesht kapi se kapi këtë që ndodhi sot. Problemi i qeverisë është që ty po të lejon pasojat e krimit t'i gëzojnë në mes Tiranës. Pushteti i krimit është në bulevardin Dëshmorët e Komit ku ndërtohet sot. Është këtu pranë ku ndërtohet. Aty është pushteti i krimit. Ajo që kanë bërë ata është gjë më thjesht në botë. Me 20.000 euro mund të marrësh, të kërcënosh këtë duash, mund të trombësh këtë duash me kallash, djesh kriminal. Dhe problemi që ndron që, duke qenë se krimi është zgjeruar aq shumë, ka shumë përfitime, dhe ti mund të shikosh në Tiranë, se si janë rritur makinat luksoze, kanë ndryshuar mosha atyre që japin makinave. Më shkruan te një gazetar. Janë gjithë më të vegjël, 20 vjeçar, 80 vjeçar makina që përdorun këta. Sa është ai ditë ç'a makinë ishte? Range Rover. Range Rover. Tezë me 60.000-70.000 euro. 70.000 euro, 80.000 euro. Tani. Edhe më shumë është makina angleze, modeli ishte, modeli i ri. Sa më shumë zgjerohet krimi, aq më shumë do preken shtresa më të reja në moshë, të cilat janë dhe më agresive. Është një situatë që ne nuk mund ta lirojmë, por kjo situatë nuk fillon thjesht atje ku po ndodh krimi. Fillon atje ku ndërtohet, fillon atje ku pastrohet. Kazinot po mbysin Shqipërinë. Është mbytur Tirana kazino. Por mundosh ta llogarisja sa kazino, sa kazino kemi ne për banor. Aty është krimi. Ndërtimi dhe gjithçka tjetër. Do të thotë, ky lloj sistemi ekonomik që ne kemi krijuar, i cili bazohet mbi krimin, një shteti i cili tarot e vetë garanton nga krimi, investimet i garanton nga krimi, i cili prish portin për t'ia dhënë ndërtimeve ku do pastrohen paratë e drogës, prish parqet, liçenet për t'ia dhënë krimit për ndërtuar me paratë e drogës, atëherë këtu nuk ka paqe, nuk ka polici në botë, nuk ka polic në botë, nuk ka tus në botë që mund përballet me këtë gjë. Sepse ne i kemi dhënë krimit gjën më të rrezikshme, pushtetin ekonomik. Krimi kudo në botë luftohet në radhë parë mënyrë ekonomike, pastaj luftohet fizikisht. Për i paratë e krimit, për i mundsinë, dhe do jetë më lehtë për t'i kapur ato që mbeten. Kurse ne të fshehim syt para kullave të krimit në mes Tiranës, edhe të merrim me ngjarje të veçanta një Don Bosco, njëke, Topçeri nuk kanë për të gjetur fundin. Ato janë simbolika. Janë simbolika, por nuk kanë për të gjetur fundin, sepse këto ngjarje do përsëriten. Ngjarja ndodhi çdo ditë. Ashtu, sepse parat për këto akte kriminale prodhohen mes Tiranës përmes pastrimit parave. Simbolika, jo vetëm si ndërtim, por edhe si blerje, sepse një anë tjetër e pastrimit parave është apartamentet me 5.000 euro që mund t'i blejnë vetëm ata që janë të krimit. Deri tani krimi, ky lloj natyre krimi flasim, të blinte. Të shantazhonte, po nuk të qëllonte me breshëri. Fakti që ai vjen te faza, pra, në fillim vjen të kërcënon, me mesazhe, me telefonata, me njerëz. Pastaj fillon të ble, pastaj mbasi fillon të ble, fillon të përdor kundër kundështarit vet. Politika i s'ka frik. Dhe tani kur ai shikon që politika bën të njëjtën gjë, e vë media ndërkëm, ai thon po ne ç'a bëjmë? Pse më trimasën janë politikanë dhe pushteti, dhe ai vjen të fut plumbin. Dhe kjo pastaj është, në qoftë se qeveria të vë drynin dhe të tham burimet e financimit, krimi të fut plumbin. Dhe të merri që merr, është më keq se sa edhe kur ngjelesh pa para, se kur ajo është në profesionin e gazetarit, kur ajo është më rëndësishme dhe separat. Po në qoftë se ai të demoralizon, të vret shpresën atë, çfarë do bësh ti? Do ngresh duart lart dhe thoj, "Ky vend zbahet, se kjo është batuta që po prevalon tani dhe i bie shkurt. Kjo zbahet dhe s'po merrem dhe do arrim te pika. Këtë se prekim, këtë se themi, këtë se themi, këtë se bëjmë, ose kemi kaluar në disa media tjera që ai ul maskën kokë dhe thot, merret me gronat, mi me vajzën aty tjetrit, me atë dhe e kalon te pjesa tjetër që ai të ekspozon dhe të bën vetë dëmin tjetër. Dhe ti ke një që nuk ndërhyn as për ta normalizuar situatën, as për të ndëshkuar, si atë që të kërcënon me automatik, si atë që të kërcënon me maskë. Dhe në fund fare ke qeverinë si sot, që nuk tregoi asnjë lloj alarmi dhe përgjegjësie, e la të rrjedhë. E kaloi si ngjarje më normale. Gjithë shteti ka treguar që si intereson fare, ka trajtuar si një ngjarje komplet ordinere. Dhe kjo është skandaloze. Ne kemi situatë në vetë gjyqësisë, kjo është terbi. Nuk funksionon shteti, shteti është bërë njësh me krimin. Ka disa njerëz që mundohen të denoncojnë dhe gjenden përballë të vetmuar. Ka disa njerëz që mundohen të punojnë ndryshe dhe gjenden përballë të vetmuar, ose ka njerëz që vënë po të njëjtën krim që bëjnë ata, bëjnë këta dhe përplasen dhe bëhet vetë gjyqësia. Kto mund të jenë pistat që flasim ne dhe mund të jenë të treja. Por ama ne sot flasim për të që nuk duhet të ketë vetë gjyqësie para. Dhe nuk mund të goditet në media. Por pra, s'ka shtet, prandaj ka vetë gjyqësi. Prandaj edhe zihen gazetarët me një tjetër tani më. Prandaj pra. Edhe fyen edhe shpifin me një tjetër dhe vënë gjoba. Sepse nuk ndryn askush.
Por asgjë. Asgjë nuk justifikon vrasjen. Është dyshi, është koka tëngshin. Po pikërisht. Por asgjë nuk justifikon vrasjen dhe dhunën, por duke lënë krimin të sundoj dhe të pojtë fuqishëm, tu do përfundojmë. Domethënë ti nëse mund të kesh edhe për gjën më të paraqitshme mund të kërcënohesh me jetë. Kur krimi merr bushtetin politik pastaj. Sot mua më bëri përshtypje sot ndodhi diçka, mund të paralagjësime. Një makinë super luksoze me një shofer të ri, me xhama të zinj, bën një manovër të rrezikshme dhe përplaset me një taksixhi. Dhe mbasi u përplas me taksixhin dhe e kërcënoi. Dhe iku. Ju prishën gjithçka taksixhiut nga pas dhe iku. Pra ne kemi pushtetin e krimit që sundon kudo dhe psikologjinë e krimit që sundon kudo në Shqipëri. Pse? Sepse krimi po fuqizohet ekonomikisht dhe kur krimi fuqizohet ekonomikisht, në llogaritë e krimit, në borderot e krimit hyn të gjithë. Hyn gjykatësi, hyn prokurori, hyn arkitekti, hyn inxhinieri që do haj dhe do punoj, hyn të gjithë. Dhe vjen një moment kur ne krijojmë një ekuilibër ekonomik dhe shoqëror, kur ne edhe duhet ta lëshojmë krimin, por ne të gjithë varemi nga krimi. Dhe nga kjo situatë nuk dilet vetëse nëse ky sistem shëmbet ose vetëm nëse do krijohet një grup njerëzish, medias, që do kenë kurajon që ta denoncojnë në mënyrë të vazhdueshme këtë lloj krimi. Ndërkaq retorika e politikanëve ndaj mediave, ndoshta nuk është fort e qelluar për rastin që kemi, por edhe retorika e politikanëve ndaj mediave në Shqipëri është shumë e ashpër. Mendoni që ndikon kjo në ngjarje? Kjo ndikon kur militantët e ndryshëm të politikanëve sulmojnë mediat. Sulmojnë mediat, thoj. Unë besoj që ka në rendin e gjërave në publik, se ne duhet kemi pasysh opinioni publik, si që duket nga ato i shojmë, opinioni publik është ka një renditje të pabesueshmërisë dhe të mos dëshirës për të dëgjuar dhe për të parë. Politika është e para këtu. Është dhe kjo pësaj që mediat gënjejnë e tjera, e cila është në gjithë botën, sepse gjithmonë mediat gjenën përbalë sfidës së vërtetës ose sfidës së denoncimit të korupcionit e tjera bashkëpunimit me politikën, dhe në gjithë botën njerëzit mendojnë që mediat gënjejnë dhe duhet shkojmë në media, që mediat jo zyrtare, po them, jo mainstream, në mediat e tjera. Dhe jo rësish një media si Vice News, për shumë, në botë, ose si ajo sa rova i televizionit Trumpit tani në Amerikë kanë esur shumë. Zënë që është afër Trumpit është Fox News? Jo, Fox News, është një tjetër që ka apur Trumpi, që ka dushka Fox News. Fox News dhe ka... One letter. Aty ku e i kupunon dhe këtë Grenoli, që bëri emisionin. Pra, News Maxi. Existojnë media të tjilat, që... Jo, këto janë për këta njerëzit që nuk besojnë të mainstreamja, nuk është agjivokur. Nuk është agjivokur. Mainstreami, se Fox News është mainstreami. Fox News i kërkojnë ndjes për që ka gënyuar për zgjedhjet... Apo jo. Kështu që ndodhë gjithë botën, por ama edhe media të hynë të kjo, që njerëzit nuk besojnë, por gjithmonë i ndjekin. Dhe mund të themi që media vërtet ka shumë probleme sot. Vërtet ka nevoj të regulohet dhe të vetë regulohet. Vërtet gjendet dhe në njerë e meriton sharjet edhe edhe pak najsin e madhe zemrimin e publikut, por mendoj që media në përgjithsi e ka kryer detyrën bazë, minimale. Në më thënë, në Shqipëri, vërtet që ti ka media që janë të kontroluara nga pushtetet janë të ndara, kur që janë shumit që janë të kontroluara, por ama nuk me të shkur pa informuar në qofse hapë online-in. Në më thënë, një mënyrë është gjetur gjithmonë. Qartë. Edhe emisioni ku jemi në sot, është emision që është vërtet është në këtë televizion, por është edhe online. Dhe njerëzit online e ndjekin shumë së në televizion në njerë. Shumë që mënyrat media, gazetarët i kanë gjetur, pra sot në mënyrat e prapjes që ka media, e ka gjetur rrungën për të thënë të vërtetën. Këtë do të tosha si... I Trumpit ishte një gjithë duhet të vazhdojë në lidhje me gjuhën që përdoret. Në fakt, kjo është për te medias e për te politikanëve. Shoqëria shqiptare është një shoqëri shumë e përçarë. Është një shoqëri në cilën diskutimi publik është një diskutim plot urrejtje, është një diskutim plot për çmim. Është një diskutim i cili nga argumenti për diçka përfundon në sulme personale dhe në përpjekje për të vrarë tjetrin në dinjitet dhe në karakter. Dhe kjo është e përfshirë kudo. Po të shikosh në çdo gjëra që ndodh, sidomos duke përfituar nga rrjetet sociale që japin mundësi çdo kujt të shprehë në moment pa u menduar çdo gjë. Për çdo gjëra që ndodh ti shikon që askush nuk interesohet për të kuptuar thelbin e diçkaje, po të gjithë sulmojnë personat që janë përfshirë këtu në ngjarje. Dhe kjo ka ngjallur një kulturë tepër toksike e cila reflektohet në çdo lloj marrëdhënie, vetëm politik, edhe në marrëdhënie të përditshme, edhe në marrëdhënie të gjitha. Dhe një shoqëri kaq të përçar, pa pasur probleme sociale, kuptimi, probleme etnike, probleme fetare etj., është një gjë vërtet shumë e rrallë. Dhe ky lloj helmi dhe ky lloj situate toksike është një situatë e cila po krijon pasoja të mëdha
për një arsye të madhe. Ne na ka humbur qetësia për të analizuar dhe reflektuar për gjërat që na ndodhin. Ndodh një ngjarje, ne zihemi, bëjmë sherr, lodhemi, presim të fillojë ngjarja tjetër, fillojmë me ngjarjen tjetër. Por asnjë nuk reflektojmë ku po shkojmë si shoqëri, ku po shkojmë për krimin, ku po shkojmë për qeverisjen, ku po shkojmë për median, ku po shkojmë për sportin, ku po shkojmë për artin, ku ndodhin gjitha gjërat. Ne edhe kur diskutojmë, ne kemi cinizëm tall, sepse ne ngatrojmë logjikën dhe arsyetimin me cinizmin. Ti je cinik është gjë më thjesht në botë. Të shash është gjë më thjesht në botë. Të kuptosh dhe të shpjegosh, kjo është gjë e vështirë dhe duke shoqëria jonë shqiptare nuk parin deri këtu. Gjuhën e ashpër? Nuk interesoj. Jo, jo, okej, po do konkludojmë se nuk kemi dhe pjesën tjetër këtë gjë. Po se do kemi dhe një pjesë. Dakor. Se kanë ndodhur krime të tjera. Kjo është një histori i vjon se jam, do mbledhet pra javës tjetër. Ke për këtë gjuhën e... Po, patjetër. Politikës? Gjuhë e politikës dhe sillje e politikës. Fakti që politika dhe e marrëdhëniet e një grushti njerëzish në politikë, në të majtë, në të djathtë, e një grushti gjithmonë e më të vogël njerëzish, po jo ashesin shqiptarë dhe po imponojnë luftën mes tyre si luftë të vetë shqiptarëve, e ka ndarë, e ka polarizuar shoqërinë shqiptare dhe e ka sill gjendjen në këtë situatë. Po të shikosh se çfarë ndodh në parlament. Jemi të bërtiturat që ndodhin aty. Vetëm që ska pushk, e, mungesa e argumentit, arroganca, imponimi, sherri vazhdueshëm që është aty, në momentin që zbret në formë piramide poshtë, shndrohet padyshim edhe në të shtënë Kalashnikovi. Atje ku do të duhet të ishte tempull edhe bibliotekë, ku të mbizotëronte logjika, urtësia, normaliteti, për të mos kërkuar më shumë se kaq. Po është dihet se çfarë do të ndodhë. Një lloj është një lloj si të ndeshën kur merren lojtarët me shkelma në fush në një stadium, tifozërit për kace do t'i vënë flagën qytetit. Dhe kjo po ndodh në Shqipëri. Dhe duhet të thotë diçka të vlehosh vetëm një fjali. Po se s'kemi. Po, po një fjali mund ta them. Konkludoj Lenci, mund ta them. Të konkludoj Lenci. Jo, më rë, më duket se më konkludoj s'kam. Dhe ne na duhet emancipimi i kësaj gjëje. Që nuk që është që është një mision. Po dhe proces. Tashmë i pamundur, sepse ne kemi po të njëjtët personazhe prej 30 vjetësh. Dhe akoma më e ligësh prognoza dhe për të nesërmen, sepse... Të mund t'i kesh dhe pas dregjës. E pra, këtë doja thosha. Sepse fryma, identikiti që ata kanë krijuar, matrioshkat që kanë pjellë, se cila palë, janë një lloj si ata në disa raste madje dhe shumë më keqë. Për te pasojave direkte që ka kjo përçarje dhe kjo sjellje kaq armiqësore ndaj njëri tjetrit në shoqëri, nga pikpamja ekonomike është një shkatërim energjish, është një shkatërim i çdo lloj mundësie që ne të krijojmë, të prodhojmë dhe ecim përpara. Ne po harxojmë kohën tonë, energjitë tona, forcat tona dhe të shoqërisë që në vend që të mundohemi të krijojmë, të zgjidhim probleme, të përmirësojmë, të krijojmë dhe ecim përpara, ne po konsumojmë energjitë tona në të gjitha mënyrat të angazhuar, të përfshirë në debate bosh dhe në një urrëtie, e cila nuk prodhon asgjë të mirë, po vetëm na mban në vend dhe na mban mbrapa. Do të thotë që ti vëm ka pak për sot se ti ndonjëherë të dalin gjërat që thua. Jo, ndonjëherë të shpesh dalin shpesh. Ë, si shkon kjo puna tani që ndodhi aty në Top Channel? Tash e herë që kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Impakti që ka patur kjo në opinionin publik është i jashtëzakonshëm. Perceptimi që ka patur dhe vëmendja që ka marrë në mediat ndërkombëtare është jashtëzakonisht e madhe. Ndonjëherë qeveria jonë detyrohet të pagojë miliona euro për të bërë marketing, për të treguar imazhin e vendit. Tani vjen sezoni. Por kjo që është një nga ato ngjarjet që ti mund të paguash edhe qindra milionë euro dhe nuk ke mbulon dot. Sepse është një nga ato ngjarjet që nuk e fshet dot. E vetme mënyrë për të përfituar sado pak nga ajo ngjarje është të shkosh tek autorët. Deri tani jemi askund. Dhe kjo mbi kipraj thash të ndërprerë kryeministri ka qenë në një televizion tjetër gjatë pushimit të ndeshjes, se pushimi i ndeshjes gjatë pushimit vendosi të futej në Top Channel. Dhe ka thënë që jemi shumë pranë gjendjes autore. Ose kur por nuk kemi golin thua ti, ai hyri. A nuk e di sa është ndeshja, po tha që jemi shumë pranë gjendjes autorëve, por nuk kemi asgjë konkret. Unë uroj që t'i gjejnë sa më shpejt, është opinioni publik duhet të përcillet mesazhi së paku i reagimit, mase na ka ndodhur ngjarje. Se ne te parandalimi nuk kemi askund. Dhe së pari duhet ngjetur këtë. Pra kush janë
ekzekutorët e ngjarjes. Se ne nuk kemi as prandalim thua ti, as gjetje pas. Prandalimin e harroje, po ne nuk kemi reagim. Së paku të gjenden këta, pastaj do të vim të analizojmë pse ka ndodhur kjo ngjarje. Ajo është një temë tjetër. Sot jemi para faktit, e tha Antoni pak më parë, u thye një mit pa prekshmëri, ishte një aureol pa prekshmërie. Pra, Top Channel-in vetvete ishte një gjë shumë e madhe për shqiptarët e paprek. Pavarësisht se çik kundër ishin pro, ajo është tjetër gjë. Pultin e ka secili dhe zgjedh kë kanal do shikoj. Por, që të cënoi ajo fasada e xhamit e Top Channel nga predat e Kalashnikovëve, kjo pastaj ka krijuar një dëm të jashtëzakonshëm dhe unë shikoj që ne do të duhet një kohë gjatë për ta rifituar atë pozicion pa prekshmërinë që ka patur media. Sot ka vite që punohet për t'ia rënuar besimin medias, dhe kaq sa ka. Media patjetër është pasqyra e shoqërisë në cilën gjendet. Nuk është dot as pararoj, nuk është dot as mbrapa. Është fikë siç ndodhet edhe shoqëri. Është pjesë e këtij gjërisë. Dhe kjo media, e gjendur në këtë presion ose do të themo ose në këtë situatë që u ndodh sot, shancet që ajo të tentoj të bëhet më e besueshme për publikun, i kam fare minimale. Pra një media që s'arrin do të mbrohet, qoftë edhe nga, thash, nuk garantohet, qoftë edhe siguria fizike, nuk po pretendoj më liria editoriale, e se më duket se ku po flas për terma teorik, por së paku siguria fizike e atyre që quhen punëtorët e medias. Po nuk është repart aty që do ngrenë logore dhe mbrojnë. Tani, në këtë situatë, në qofë se ti, do më thëmë, nuk reagon mrapa, e cili gazetarë njësër... Qofë se një kriminel, shef që mund të shardoj me gazetarë, dhe nuk e gjenë pëson asgjë. Dhe zanati hynë nuk është valzim. Ne nuk jemi balerina. Tani, të nërruar të rishikues... Më të vështira në botë. Kemi folë për caton kokainë me yllin vitme. Po shkoj kështu situata, harroj ti që do merrem me... Sigurisht. Atë ndesë, si merrem me brotë. E këthejmë plumin brotë. Do të bësh prap nesër. Këto kishim folëm. Zotë Jozha, faleminderit shumë, ne mund të të mbanim ty dhe pjesën 2, se atentate është dhe pjesën 2, dhe atentate politike. Opozita, ha veten, vret veten, merë pushkën, njerë i vret tjetërin dhe gjithë. Kjo gjendje është tu. Ajo të mund të ishte serioze pa ndodhur kjo gjendje. Mi po ti lodhesh dhe ne do të thresim shumë shpejt prapë dhe unë them që ti të pjesë e dytë i këndë anjë dhe vjen Ergjys Mërtiri që do të ullet aty dhe do të flasim për ngjarjet e opozitës se jemi dhe në zgjedhje. Publicitetë, faleminderitë, dhe rikëthemi me njerë.